Mbrëma të nderuar televizionistë, unë jam Endri Xhafo, mirë se vini në program. Sot Këshilli i Legjislacionit Mandateve dhe Imuniteteve ka vendosur të heqë imunitetin zotit Arben Ahmetaj dhe të lejojë prokurorinë e posaçme kundër korrupsionit, pra strukturën e posaçme, SPAK-un, që të arrestojë zotin Ahmetaj dhe të bëjë kontrollin personal të banesës. Por kjo gjë do të ndodhë me gjasa të hënën, pra pas të hënës, sepse do duhet që të përgatitet raporti, socialistët kanë kërkuar kohë, demokratët në Këshillin e Legjislacionit kanë kërkuar që kjo që të ndodhë nesër, ndoshta pas nesër, pra kanë kërkuar një lloj, ka pasur një lloj urgjence në kërkesën e demokratëve, një mbledhje e Këshillit Legjislacionit e dyta që u zhvillua nga ajo e djeshmja, po me dyert të mbyllura, por socialistët kanë kërkuar pak kohë për të përgatitur raportin dhe kjo është lënë për një seancë ditën e hënë, kështu që deri ditën e hënë zoti Ahmetaj është i lirë. Ndërkohë që informacionet e konfirmuara, kujtoj që i pari që e dha informacionin që Arben Ahmetaj nuk ishte në Shqipëri, ishte kolegu Artan Hoxha, më pas u desh që ta pohonte edhe zëri i Amerikës me burimet e tij që të gjithë ta pranojnë tani më që zoti Arben Ahmetaj nuk ndodhet në Shqipëri, se ku është zoti Ahmetaj në këtë moment është element i spekulimeve, por ne do të flasim për këtë çështje se çfarë përmban dosja dhe gjithë impaktin politik të këtij hetimi që shënjestron numrin 2 të qeverisë, një nga njerëzit më të rëndësishëm bashkëpunëtorët më të afërt të Tiranës, do ta trajtojmë këtë nesër dhe sigurisht dhe ditën e hënë. Sot do t'i përmbajmë temën si kishim planifikuar, parashikuar për trajtuar që ka të bëjë me turizmin. Turizmi në fakt, nderuar teleshikues, ka dy gjëra, ka dhe probleme, ka dhe përfitime. Të dyja fillojnë me P, probleme, përfitime. Dhe për të folur për është turizmi është paka shumë si puna e shifrave të kriminalitetit apo gripit, ka një aspekt sezonal dhe çdo sezon do duhet flasim për gjërat e reja që sjell sezoni. Unë kam kënaqësi të kem në studio dy njerëz që e njohin shumë, katër njerëz, po dy që janë që merren drejt për drejt me atë punë, që është Zak Topuzi, Shoqatës Shqiptare Turizmit. Zak Topuzi, përshëndetje, mirëseherë përsëri edhe këtë sezon. Besnik Vathi, tur operator, emrin e tur operatorit nuk do ta themi se na pushkaton marketingu, mirëseherë dhe i nderuar. Mirëseherë gjë. Dhe një zonë që na vjen për herë të parë, por që në fakt ajo është marrë me turizmin, ka mbaruar, është diplomuar për marketing, jep lëndë që kanë të bëjë me turizmin, hotelierin, në Universitetin Aleksandër Mojsiu të Durrësit. Është pra ekspert e turizmit, zonja Brunilda Liçaj, faleminderit. Faleminderit ju. Dhe ekspertin e ekonomisë Bardi Sedarasi. Bardi Sedarasi më ke dhënë autorizim të prezantoj si të dua. Si të dëshirosh. Gazetar, ekspert ekonomie. Sot më lëvërdis ekspert ekonomie. Ju falenderoj. Okej, okay. Ndërkohë do të kemi dy lidhje drejt për drejtat nderuar teleshikues me dy rishtar në dy bashki shumë të rëndësishme për sektorin e turizmit. Pra dy kryetar bashkish të zgjedhur rishtas, jo nga ata që si Pierin Dreu apo zonja Mirjana Sako, të cilët u rikonfirmuan në detyrë në Lezhë apo në Durrës, por bëhet fjalë për Ermal Dredhen nga Vlora dhe Olton Çaçin nga Saranda. Fillimisht do të lidhemi me Ermal Dredhen që e kemi këtu. Nuk e di pse Ermali është komplet black, errësir totale. Jo, më duket. Ermal, dukesh cilësia e imazhit është totalisht, cilësia e imazhit është totalisht e patransmetueshme. Nuk ka ndonjë vend me pak dritë? Po patjetër, ja, po. Ja. Tani u shfaq. Ermal, të falenderoj për kohën që gjete. Aty mos lëviz më, të lutem. Je perfekt. U ndriçuaj gjithë portreti. Po mendoja se mos sezoni turistik në Vlorë po fillonte me blackout. Po, jo, absolutisht jo. Shqyr jo. Ermal, për para se unë filloj bisedën studio e vlerësoj njerë, duhet të përgëzoja për atë çmim që more nga Emiratet e Bashkuar Arabe, ku ti ishe ambasador për para se të bësh e kryetar bashkije. Me sa duket, puna mirë që ke bërë si ambasador të kanë ndjekur pas. Unë e them, ndoshta dikush mund të mendoj që jam subjektiv, por ne bashkë njemi prej kohësh dhe kemi pasur dhe një intervist gjatë fushatës, Bardi Sedarasi ka qenë në studio ku kemi bërë atë intervist, kështu që e kemi përmëndur pjesën tënde diplomatike, karierën tënde diplomaci. Më thuaj pak, Bandero, si ndihesh tani më kryetari bashkisë, një prej qyteteve që mendohet tjetë një nga gjojelet e turizmit në Shqipëri të Vlorës, kur në momentin më të parë që fillove punë, pati një problem në landfillin e mbetjeve të Vlorës, një zjarr që ra atje, të cilin pastaj u detyrua ta menaxhonit dhe ta vinit në kontroll shpejt. Shika, si të mbetet kjo? Kjo me një gjithon shpit e mri, me gjitha atë duke një qka pozitive, ka se pjesa e menaxhimit, u kam vetëm një javë që ka marrë detyrën zyrtarisht, pra konstituimi ka qenë të në kaluar, javës të kaluar, gjithat po shkojnë mirë, ka angazhim maksimal edhe nga strukturat bashkiake sa i përket pastrimit të qytetit, se mbetet një nga ato prioritetet më të mëdha që kemi ne për momentin.
50% e piku i sezonit, sa i përket dhe filit që përmëndet pak për parë, për fakt, kjo është diçka që ndodhë dhe ndodhëm shpesh në atë pjesë të Vlorës, unë munduam të amenagjojmë në kore rekord, por gjithmonë jemi alert, sepse është diçka që mund të ndodhim gjithmonë. Se kjo, sepse është koha e zetëmi, ndodhë edhe për arsye njërzore në një, gabim njërzore. Me gjitha të jemi munduar të amenagjojmë me sukses. Çfarë mund të bëj një kryetar bashkie që sikur se thatë ju ka vetëm një javë që e ka marrë bashkinë? Pra, do të thënë... Po, Andri, po thoja, çfarë mund të bëj një kryetar bashkie i cili ka vetëm një javë që e ka marrë bashkinë, në gjithmonë në aspektin e realizimit të planeve ato po të objektivave që ka ai, që ai ka në lidhje me turizmin në qytetin ku që drejton? Po, puna e parë ka qenë gjithmonë që bashkëndohemi edhe me gjithë operatorët turistik e hotelier këtu në qytetin e Vlorës. Ata janë edhe ajo marshi i shpejt, po themi, për zhvillimin ekonomik të qytetit. Ashtu si kurse do të vim në bim me ato që ka i takojnë bashkisë si administratë vendore. Pra, kemi krijuar një farë sinergjie në bashkëpunim e njëri tjetëri, me që me vendosim ca orare fikse sa i përket edhe menaxhimit të mbeti edhe në qytet. Pra, jemi të koordinuar me njëri tjetëri. Se e thënë këtë, sepse duke filluar nga data 3 korik, Bashkia e Vlorës po e menaxhon vetë trajtimin e mbetjeve dhe pastrimin e qytetit, pra po është një ndërmarrje e bashkisë, nuk është një operator privat. Kjo na ka bërë të jemi më të motivuar. Gjë e mirë është që ne kemi mjete mjaftueshëm, kemi 16 mjete që operojnë në qytetin e Vlorës për pastrimin. Gjithashtu, jemi në bashkëpunim të drejtë për drejtë edhe me Agjencinë Kombëtare të Bregdetit, e cila ka shtuar operator ekstra, po themi, apo shtesë në qytet. Kjo na ka bërë që ne të koordinojmë edhe me ta, të bashkëndojmë edhe me ta për ta menaxhuar më së miri këtë pjesë. Patjetër që ka problematika, por duket që po ecën mirë. Po edhe për të përmirësuar patjetër. Erman, çështën e pastrimit e ke pasur pjesë programit tënd. Kemi qenë këtu dhe më ke thënë, nëse nuk do gjejmë gjuhën e përbashkët me kompaninë, do ta privatizojmë dhe do marrim mjet e shtesë për ta pastruar qytetin. Apo jo? Nëse jemi duke e bërë, kontratat kanë mbaruar. Këtë gjë po e bënin. Tani kam përshtypjen tjetër gjë po bën dhe Olti në Saran. Pra, për momentin ajo që është imediate për ju që jeni rishtar në këtë punë dhe sapo e keni marrë është ta mbani sa më pas në një qytet i cili në fakt kur arrin pikun e vet të ngopjes të gjithë shtretërve, qof Vlora, qof Saranda, krijon probleme, qof me qarkullimin, qof me menaxhimin e mbetjeve apo dhe me qarkullimin e këmbësorëve të lokaleve të tjerë të tjerë. Më thoni diçka, çfarë ka nevojë Vlora, të cilën ju nuk do ta bëni dot këtë sezon, por do të filloni gradualisht ta realizoni në sezonet e ardhshme. Në funksion të pastrimit, edhe të shërbimeve të qytetit, është shumë e domosdoshme të krijohet edhe një rutinë sa i përket orientimit të trafikut brenda qytetit, ashtu sikur të duhet të shtojmë edhe shërbimin urban në të gjitha pikat, ta, të kapi gjithë ardhmën e Vlorës, është shumë e rëndësishme. Orientimi i trafikut është shumë i rëndësishëm. Nuk mund të bëhet tani sepse krijohet konfuzion, por duke filluar nga shtatori ne do ta menaxhojmë duke krijuar edhe hartën e qartë për parkimet, për parkimin. Falë, më dëgjon? Ju dëgjojmë shumë mirë, thjesht jemi sy e veshtë ajo që po thoni. Pra, ideja është të krijojmë edhe pjesën ku mund të parkohen makinat. Ka raste ku duke mos qenë po themi trafiku unisens, krijon edhe konfuzion, sepse parkojnë nga të dy anët e rrugës makinat. Edhe kjo në fakt dikon drejt për drejt e menaxhimi ose orientimi apo lëvizje e makinave të pastrimit të qytet, sepse nuk ka hapësira mjaftueshëm. Pra kjo duhet të jetë një punë vazhdueshme me jona për të ndërgjegjësuar edhe komunitetin që duhet të ndihmojnë në këtë pjesë. Ne duhet të krijojmë ose të identifikojmë zonat të qarta se ku duhet të parkohen makinat. Se jo edhe me pagesë, siç e ka edhe Tirana në rastin konkret. Kjo ndihmon. Mendoj që viti tjetër do të jetë akoma më mirë, por po bëj një punë shumë të mirë edhe këtë vit. Ermal Dreda, kam përshtypjen që Vlora për sa i përket rezervimeve është mirë. Plot, full. Do me thënë në Vlorë jeni në maksimumin e aspektit hotelier, pra të shtretërve. Sa janë operatorët turistik në Vlorë të knaqur, sepse po lexoja që në gjithë Shqipërinë ka një mungesë diku rreth 15.000, po do ta diskutojmë ndoshta më vonë, 15.000 punonjës mungojnë në gjithë Shqipërinë në sektorin hoteleri turizmit. Vetë sfida globale mund të themu kjo, Endri, sepse njerëzit kanë drejtë të lëvizin.
Kanë drejtë të provojnë vetën e tyre. A ndikon kjo në cilësinë e shërbimeve që ofrohen në strukturat hoteliere të Vlorës dhe kudo tjetër, po flasim për Vlorën me që jeni ju atje? Po ta shohësh në kontekstin e përgjithshëm, edhe po ta shikosh se si ngrihet, si zhvillohet turizmi në këtë qytet, them që ky vit është më i mirë se vitet më parë. Ashtu sikur se ne kërkojmë të jetë akoma më mirë vitet që vijnë. Edhe operatorët turistik janë shumë, ose hotelier janë shumë të interesuar që të bashkëpunojnë ngushtë edhe me Universitetin e Vlorës këtu për trajnuar edhe pas për këtë dëri pune, po themi, apo profesionistë të rinj që mund të jenë studentët, ne do të bashkë me bashkinë ne do të bëjmë edhe kurse trajnimi për të rinj të Shtetin e Vlorës të jenë në atë lartësinë e duhur sa i përket edhe shërbimit. Ka disa probleme të drejtim, jam në kontakt vazhdueshëm me gjithë operatorët hotelier këtu, edhe turistik, por që shohë që ka një angazhim maksimal nga gjitha palët për të arritur në atë niveli që ne duam. Dhe pse e them këtë, e them sepse edhe niveli i turistëve apo i vizitorëve që kanë preferuar të zgjedhin Vlorën si destinacion turistik, në fakt ka filluar të jetë një gamë të shumëllojshme. Ne kemi edhe një surprizë madhe këtë vit që turistët janë në fakt më të shumti nga Spanja. Imagjino, është një vend turist që ofron turizëm vet, edhe kanë zgjedhur Shqipërinë aq më tepër Vlorën si destinacion. Kjo tregon që edhe niveli i shërbimeve është i ndjeshëm krahasuar me vitet e mëparshme. Më bëhet qefi për këtë, kam një zonjë këtu e cila jep hoteleri, turizëm, gjithçka që ka bëjme që është zonja Liçaj, e cila gjatë kohës ju flisnit se si do të përpiqeni të ingranoni, pra të përfshini dhe Universitetin e Vlorës tunë të kokën në formë pohuse. Pyetja e fundit që kam për ju është, ka në një lloj konkurence mes Vlorës dhe Sarandës, se ka një gjë nga Vlora, Një pyetje më pas. A keni ju? Një pyetje më pas. Po, atëre, okej, okay, atëre unë, se po ja kam për në fund pyetjen. Me qënë se the në fund. Atëre, Besnik Vathi ka një pyetje, zoti kretar. Urime për detyrën së pari, dhe unë do të doja, me qënë se aeroporti i Vlorës, besoj do jetë në funksion në pranverën e vitit që vjenë. Unë nga analiza... 2025. Unë nga analiza ime, ose perceptimi im, gjykoj që raportin ndërmjet shtretërve dhe ardhjeve në aeroportin e Vlorës është me disproporcion, që do të thotë inventari hotelier në Vlorë është i pamjaftueshëm për të përballuar prurjet që mund të ketë dhe do të ketë një aeroport i atyre për masave, pasi bëhet fjalë për nëse Vlora përfiton nga aeroporti i Tiranës sot, nuk përfiton aq sa çdo të përfitoj nga një aeroport që do të jetë 20-30 kilometra larg. Numri i shtretërve në Vlorë është i pamjaftueshëm. Kaloj te pyetja, ka ndonjë projekt për rritjen e numrit të shtretërve, investime më të mëdha hotelesh në zonë, në rajonin e Vlorës? Unë dhe filloj ndryshe në fakt përgjigjen. Në fakt, kjo më ndihmon nga profesioni që kam pasur më parë. Në fakt, 10 vitet nga, po themi që diku 10 vitet më parë, ne kemi filluar dhe një fushat intensive për rritjen e vëmendjes, tashi apo drejtuar gjithë vizitorëve tuaj që të vjenin në Shqipëri si destinacion turistik. Pra është bërë një fushat madhore nga të gjitha përfaqësit diplomatike shqiptare kudo ndodhen, ashtu sikur se edhe aparati qendror shtetëror shqiptar. E kemi marrë atë vëmendje, në të drejtën, numri duket, atë është diçka që ne e shohim gjithë bashkë, por i të ndjeshëm pothuajse çdo vit numri vizitorëve, dhe kjo ka në fakt edhe tani që po flasim, është një shok kulturor, është një shok njerëzor, po themi, sepse kemi ardhur në ato për masa, që ne nuk jemi gati, realisht. Nuk jemi gati jo vetëm Vlora, por kanë mbështetjen gjithë Shqipëria. Patjetër që aeroporti do të shtojë një intensitet akoma më të lartë vizitorëve në jo vetëm në Vlorë, sepse kjo do të mbuloj gjithë jugun, këtu edhe ata konkurrentët tanë që përmendi Xhafo, Sarandën, po megjithatë ne kemi të bëjmë. Se kam mbaruar pyetjen. E gjitha ato ka projekte shumë serioze për të shtuar numrin e hoteleve në shtetin e Vlorës.
Nuk mund të them që do të jetë gati deri në 2025, sepse flasim për resorte, dhe resorte duan pak më shumë kohë për të konfiguruar apo për të mbaruar projektet e tyre, por ndërkohë po ndërtojnë hotele në Vlorë. Dhe gjëja tjetër e mirë është dhe gjeksimi qytetarëve që jetojnë në Vlorë që kanë edhe apartamente. Po praktikohet shumë edhe kjo formula e Airbnb, po lëshojnë apartamente me qera për turistët, edhe kjo është një vlerë e shtuar, pra njerëzit kanë filluar të bëjnë biznese në fonat e tyre. Por duhet patjetër më shumë kapacitet akomodues të qytetit. Kjo është e vërtetë. Bashkia, po edhe qeveria janë në ndihmë të drejtë për drejtë apo janë të gatshëm të ndihmojnë ata investitorë që janë të orientuar drejt hotelierisë edhe restorantit. Zoti kryetari bashkisë, unë sikurse kemi folur paraprakisht, tani do t'ju lë, sepse ju keni një aktivitet më that në orën 21:30. Shikon këtu mbrapa, jemi duke pastruar bashkë me operatorin shtesë nga Agjencia Kombëtare e Bregdetit. Pra, po më that që vjen dhe ministri i Turizmit, Mirela Kumbaro, pra keni një task force e turizmit. Task force e turizmit e pastërtisë. Mirë. Atëre, unë po e mbyll, jo me pyetje, po e mbyll me një konstatim. Ka një lloj kompeticioni që uroj të jetë pozitiv mes jush dhe Sarandës, sepse nisa të them nga Ujftot e Tutje, janë disa bashki të tjera, bashkia Himarës, Orikumit, Orikumi, Himara, pastaj Saranda, të cilët kapin gjithë vijën bregdetare. Kështu që ka një lloj kompeticioni, po kam përshtypje se më e madhja është me Sarandën që kap gjithashtu dhe zonën e Ksamilit. Kështu që edhe atje kemi një kryetar bashkie rishtar, po që vjen nga operatori biznesit, që ka dhe ai ca ide për punën e turizmit, kështu që unë uroj që ky kompeticioni juaj pozitiv, se për më tepër dhe njiheni, të jetë i shëndetshëm dhe të jetë rezultativ. Unë po them vetëm një fakt të fundit për ta mbyllur, qoftë ju, qoftë Olti Çaçi, më pyesnit, do vjer mali? Ju më pyesit, po Olti do vi, kështu që fakti që juve pyesit, a do dalin njëri dhe tjetrin në program, se s'mund të dilte Saranda pa dal Vlora e Flamurit, apo jo? Kështu që unë ju falenderoj shumë, zoti kryetari i bashkisë. Perifrazohet si konkurenca e ndeshme. I dashur Ermal, miku im, punë të mbarë, edhe falenderit për kohën. Ju falenderoj shumë, ju falenderoj, punë të mbarë. Dakor, atëherë kishim mikun tim Ermal Dreda, kryetari i bashkisë së Vlorës, ju urojmë suksese për të mirën e të gjithëve turistëve, tur operatorëve, të gjithëve për në punën e tij të re. Rikthehemi në studio. Ndërkohë pak më vonë do të kemi edhe Olti Çaçin në lidhje drejt për drejt, kryetarin e bashkisë së Sarandës. Atëherë një pyetje kam për për të gjithë ju, sepse ka një gjë. Turizmi raportohet se gjatë 5 muajve të parë të vitit 2000 bardhësi darësi, se ti e mjeshtër i shifrave, gjatë vitit 2023, pra këti viti, si pas shifrave të instatit, ka pasur 22.5% më shumë turist në 5 muajt e parë, pra pa llogaritur qershorin, po majin, nga 2022-shi. Pra 2023, 2022, 22.5% më shumë deri në këto momente. Ndërkohë që vetë 2022-shi për Shqipërinë është konsideruar një vit bumi turistik pas pandemisë. Por, krahasohet me pranverën në vitit 2022, e cila ka qenë në Europë me shtrëngesat e pandemisë. Të gjithë e mbajmë mend që heqjet e shtrëngimeve, e kërkesave në kufi, u bën diku nga mesi dhe fundi i majit. Europa u la e lirë të lëviz, vetëm nga fundi i majit, nga qershori e mbrapa. Kjo është një faktor që ishte gjatë vitit kaluar. Kishte edhe një faktor tjetër vitin e kaluar. Lufta në Ukrainë që pezulloi apo ndaloi komplet turizmin e tureve në të gjithë rajonin, nga frika se mos ndodhë diçka për shkallëzohet më shumë lufta. Pas pra vitit 2022, vërtet ishte i mirë, por shifrat e mira të vitit 2022 nuk ishin deri në maj. Kështu që çdo krahasim i kësaj periudhe me të njëjtën periudhë të vitit kaluar çalon nga këto dy faktorë. Unë doja të thoja që pritshmëritë tuaja që merreni pra juve biznesmenë janë që të jenë shumë të mira për këtë vit. Është saktë kjo gjë? Kjo është saktë. Okej. Okay. Atëherë, pyetja që kam është, njëherë ta fillojmë nga para fare. Kam përshtypjen unë nga njerëz të ndryshëm, nga njerëz të cilët qoftin rreth shoqëror, të cilët thënë do përpiqemi t'i bëjmë jashtë, në Shqipëri nuk pushohet, ose e kundërta ndodh me operator biznesin në Shqipëri, nuk duam shqiptar. Pra domethënë ka një lloj
Dhe më dhe në mos dëshire të tur operatorve ose të operatorve të biznesi Shqipëri për punuar me Shqiptarë si klientet Shqiptarëve për bërë pushime në Shqipëri. Kjo nuk e di se sa e përgjithshme është, por unë e ndjej e perceptoj në. Dhe tani juve që flisni me shifra, më thoni, Shqiptarët, është e vërtet që zgjedhin më shumë për të pushuar jashtë sa brenda vendit? Tashi, zgjedhin më shumë duhen parë shifrat, sepse shifrat brenda vendit, për lëvizjen e Shqiptarëve brenda vendit, janë të pamatshme. Askush nuk ka statistika sa është turizmi i brendshëm, sa Shqiptarë e len vendin e tyre, qytetin e tij të banimit për më shumë se 24 orë. Pra, është e vështirë të flasësh me shifra. Me perceptim, mund themi që preferojnë të shkojnë jashtë. Unë do doja të nëndizoja një fakt, që është njërzor, normal, që çdo kush e ka në natyrën e tij që pushimet ti realizoj jashtë vendit të tij të banimit. Kjo shpjegon pse spanjollët dhe italianët vinë në Shqipëri. Eksakt. Sepse nëse ne do të gjykonim në mënyrën patriotike që le të bëjmë turizëm brenda vendit, atëherë do ndodhte si gjatë pandemisë që të gjithë u detyruan të bëjnë turizëm brenda vendit, italianët në Itali, spanjollët, dhe ne nuk do kishim atë që sot themi turizmi ndërkombëtar, lëvizja e turizmit të huaj drejt Shqipërisë. Pra, nuk është se gjykohet, ndërsa ai perceptimi tjetër që operatorët kanë dëshirë që shqiptarët t'i çojnë më shumë jashtë, kjo s'është e vërtetë. Së pari, jo operatorët, më fal, strukturat hoteliere, strukturat e restoranteve. Pra, do më thënë, deri shpreje, tani unë u përpoqa ta të përdorja një eufemizm, ta zbusja, por kam dëgjuar deri shpreje, pu, me shqiptarët nuk duam shqiptarë. Ja, zotria, për shembull, është vërtet nga shoqata e turizmit, por është edhe vetë pronari një nga hoteleve të para në Tiranë. Nuk besoj se ka të përgjithësi. Po, zotria jo se është në mes të Tiranës, po po flasim për ata që janë në jug. Dhe sidomos ata që japin shtëpi apo dhoma me Airbnb apo me Booking. Shiko, turizmi i Shqipërisë nuk është jugu. Turizmi i Shqipërisë është... Dakor, të diskutojmë. Durrësi... Dhe Golemi. Dhe Golemi, ky është ai turizmi i plazheve real, ku ka fluturime charter, ku ka kontrata 120 ditëshe në hotele, ku tur operatorët huaj vinë e lidhin kontratë për 120 ditë. Turizmi i jugut, i asaj zone që ne mendojmë gjithë një... A i saj që shojnë të i Tajlandës të Shqipërisë. Shiko, do të përjashtoj Sarandën dhe Ksamilin, se do e kemi dhe kryetarin e bashkisë, turizmi i jugut, i rivjerës, është i kufizuar në kohë. Punon vetëm 45 ditë. Ka sezonalitet të lartë. Ka sezonalitet të e për të ngushtë, dhe këtu është ai raporti cilësi çmim që ne gjithë një e kritikojmë. Është ajo mungesa e aeroportit që sa po e diskutuam. Nesër kur do jetë aeroporti, ajo zonë do të futet në turizmin real, në kontrata 120 ditëshe, në cilësi shumë të lartë shërbimesh dhe nivel më të lartë shërbimesh. Më falë, Zaku, se dojë të ndërhyja. Në fakt, duhet të kuptojmë gjë që dhe më 10 vjetë të fundit, turizmi ka një koncept tjetër. Pra, nuk është vetëm thjesht më industri, po është mënyrë jetese. Ka ndryshuar, ka evoluar koncepti për turizmin dhe në kuptimin, nuk ka më pushime 2 javë në dimër, 2 javë në verë. Pra, janë ndarë pushimet me ditë, në më thënë, pushimi maksimal pretendohet 1 javë, por bëhet më mirë me 3 ditë, me 3 ditë, dhe nuk ka më paka shumë sezon. Pra, bota ka hequr konceptin e sezonit, po thuj se turizmi është gjithjetor. Ne vërtet flasim për sezon, kemi sezonalitet të lartë, është një problem që duhet doj analizë veçanë. Në këtë kuptim dhe objektivat që janë vënë në turizmit nga ekspertët, që turizmi brenda nga 2020 deri në 2030 do të dyfishohet si kapacitet, dhe Europa është pjesa më e rëndësishme ku po thuj se gjithë turizmi lëviz, më shumë se gjysma e turizmit botëror, kjo ka bërë që
të ketë një ndryshim në konceptet e turizmit, të ketë zhvillimet e tjera, të ketë mungesë punojësish, sepse ne po flasim që përveç se largohen shqiptarët nga vendi, por janë shtuar kapacitetet. Pra ne para 7 vjetës flisim për 28.000, 30.000 shtretër, tani jemi mbi 100.000 shtretër zyrtarisht, po duhet jenë më shumë se 150.000 shtretër, cilët janë pjesë e shitjeve të Airbnb, vilave, cilët jashtë sistemit të tatimeve, taksave, se në sistemin e bukimeve ata dalin dhe janë prezent. Dhe gjithë kjo panoram bën që turizmi, dhe më thënë, tjetë një industri shumë rëndësishme. Nuk është më ajo industria e thjeshtë që deri dje, dhe më thënë, bënde pak. Pra, dhe ka dhe një gjithë rëndësishme që tani turizmi nuk analizohet vetëm si industri. Pra, nuk mund të marrësh 10%, 12%. Turizmi, konsiderohet dhe organizatet, janë bërë turizmi dhe udhëtimi. Pse, sepse paketa është, ti do shkosh Turqi dhe nuk thot ai 500 euro është avioni, po 700 euro është ushqimi. Jo, ndajen proporcionalisht dhe një pjesë e rëndësishme e paketës është vetë transporti. Kur ti planifikon për t'i gurë jashtë, do thosh, orë sa është bugjeti që duhet atë gjojë, nuk ka nësi ma mori avioni, ma mori makine. Sa mund të pushojnë, cilat janë çmimet që shqiptarët mund të zgjedhin për të shkuar jashtë? Më jepni një... Jo, shko që ka problemi i... Vedëm se dojnë të thosha këtë, shko që ka problemi ka? Shqiptarët po lëvizin jashtë, sepse bota ka koncept tjetër për turizmin dhe vëndet tona të rajonit e kanë kuptuar me kohë. Pra ata din të bëjmë paketa për të punuar 8 muaj. Ne bëjmë takime me partnerët tanë dhe i prezenton 80% e hoteleve punojnë 70% kohës. 20% apo 30% e hoteleve punojnë vetëm 3 muaj, 5 muaj. 50% e hotele punojnë 12 muaj. Pra, ata janë të ndarë dhe një pjesë e mirë e hoteleve punojnë një pjesë të mirë të kohës. Nga maj deri në fund të tetorit. Dhe çfarë ndodhë ke ne? Ne, për shembull, nuk dim të balancojmë dhe nuk dim të bëjmë paketa shqiptarë me çmime. Ta marim pak Olti Çaçin, sepse pas kemi në linjë. Olti Çaçi, përshëndetje, më dëgjon? Po, Endri, dëgjoj. Përshëndetje njërë, urime për detyrën, një të njëgjë që i thash dhe Ermal Dredhës, jeni dy kryetarë bashkijë e rishtarë, pra nuk është se e keni marë pozicionin e kryetarit të bashkisë, si për shëmbullë Pierin Dreu në Lezhë, apo Floriana Sako, Emiriana Sako në Durës, po e keni për ertë parë, e keni marë detyrën, si kurse dhe Ermal Dredhë am tha, i kishtë vetëm një javë, paka shumë e njëta gjithë dhe për ju, pra i gjeni vetën kryetar të dy bashkijet, të dy qyteteve, shumë të rëndësishme, dy bashkive, në faktë se nuk janë qytete, sepse Saranda ka dhe Ksamini, pra Saranda për shumë ka dy pole turistike, shumë të rëndësishme, në mes të sezonit praktikisht. Kështu që të njëtën pyte që i bërë Ermal Dredhës, po e bëjë dhe juve. Cilat janë problematikat me cilat ju po haseni, a është pastrimi, si kurse Ermali na tha, prioriteti dhe gjeja më imediate që ju mund bëni këto momente në mes të sezonit? Pa tjetër, sepse kuptohet përsa koni kemi vetëm 10 ditë në detyrë, nuk është se kemi pas kohën dhe mundësin fizike për të programuar gjithë problematikat e këti sezoni, duke qënë se sezoni tashme ka filluar, së të mësë në Sarandë në Ksamir ka filluar që në maj, pa tjetër që problematika kryesore është për mbetje, pastrimi, të cilën ne kemi filluar, kemi vitur një grupë pune, e gjithë bashkia përveç kompanisë pastruse, jemi në koordinim të vazhdueshëm që të kalojmë në këtë sezon që mund të quajë pak emergjencë, përsa kohë nuk na ka dhënë mundësinë që të marrim përgatitjet. Kompaninë e keni private? Po, në fakt janë dy kompani. Një kompani është e kontraktuar nga Ministria e Turizmit, që është për qytetin, dhe një kompani e kontraktuar nga Bashkia e Saranë. Ermal Dredha e kishte shtetzuar bëj humor, po e kishte bërë të bashkisë, sepse atje kam përshtymin kishte mbaruar kontrata kompanisë që kishte dhe kishte zgjedhur sepse mendonte që e pastronte më mirë qytetin e Vlorës. Megjithatë secili qytet ka specifikën e vet. Tek pastrimi kam parë një foto tuajën, ju e dini që unë ju ndjek. Në fakt përgjithsisht ndjek gjithë politikanët, po juve ju ndiqja edhe më parë se nuk është në një sekret shtetëror që ne të dy jemi miq ashtu sikurse edhe me Ermalin.
Por ju kam parë me, më fal për shprehje dashur Olti, ose i nderuar zoti kryetari i bashkisë Sarandës, ju kam parë me zorr në dorë. Pse? Po, po nuk është asnjë gjë. Nuk është se është zorr, zorr është kuptim që kështu, ai është një tub buji që pastron asnjë gjë. Vi nga puna nga bisesi. Pse? Ishte për të dhënë, ishte për të dhënë shembullin, për të treguar që kur e kap unë gjën me dorë. Patjetër, ne skemi, ne unë edhe në fushat kam deklaruar që vi nga puna nga biznesi, vi nga bota e turizmit, nuk është tur të punosh asnjë gjë, dhe s'ka asnjë gjë të keqe dhe mendoj që nuk ka asnjë gjë të keqe që të fillojë nga krye bashkiaku, për treguar dhe shembullin, kuptohet se ajo nuk mund të bëj krye bashkiaku gjithmonë atë punë, por kjo nuk do thotë që se bën në raste se do jemi në emergjencë, kështu që kuptohet ne nuk është se kemi lënë, mbase nuk do ta nxjerrim gjithmonë në televizion. Apo në për fotografi, apo në... Një gjë që më bëri për shtype, dakor, kjo ishte... E qartë, e qartë. Mos ta zgjasim shumë të pjesë, sepse unë e dija përgjigjen, do më thënë, ne edhe kemi folur bashkë, po gjithsesi mirë është ta thonit juve. Pra ajo është një moment i caktuar, një ditë të caktuar për të treguar që mua nuk ka problem të kap aq më shumë që në biznesin tuaj përpara se ti shkëtar bashkiake këtë gjë e bëni dhe unë e di që e bëni. Kështu që kalojmë te pjesa tjetër, që më bëri përshtypje gjithmonë nga postimet tuaja, madje këtë kishte ripostuar edhe Edi Rama si kryeministër. Plazhi publik i Sarandës, që kush ka qenë në Sarandë di është një plazh goxha i madh publik, pra jo kinse plazh publik, ju i kishit vënë disa çadra dhe shezlone falas. Po ne vendosëm që të kishim një bashkëpunimi nga kompanitë, na u dha mundësia për ca shezlona dhe çadra. Kuptohet që brenda 10 ditëve nuk është se ishin të mirë përgatitur, por besoj për sezonin tjetër do jemi shumë më të përgatitur që të gjithë para plazhin publik që ka Sarandë dhe Ksamili, t'i ofrojmë shezona dhe çadra falas në kundrejt të shërbimit, pastrimit dhe gjitha kushteve që kërkon një plazh. A është i pastër uji në plazhin publik Sarandës? Patjetër që është i pastër, Saranda sistemin ujëra të zezaj ka të tashma në funksion, të plot, kështu që nuk ka probleme me ujëra të ndotura. Atëre, kam përshtypjen që dhe juve, njësoj si Vlora, jeni full me rezervime? Saranda është më specifike, të themi drejtën, sepse Saranda, po të japë një shëmbull në sak, nga janari deri në maj, ndryshimin midis vitit 2022 dhe 2023 është rreth, në 2022 që ka pasur 72.000 vizitor, vetëm nga porti Sarandës që do thot nga Korfuzi. Dhe në vitin 2023, nga janari deri në qershor, 6 muajin e parë pa filluar akoma sezonin, janë 130.000, që do thot ka një rritje gati dy fishim të numrit të turistëve jashtë sezonit praktikisht, që do thot këtë vit Saranda dhe Ksamili mund të jenë mbi 50% më shumë. Ne do arrim ato shifrat dy fishimin e turistëve. Greqia hapi portin në maj. Pse e ndërpreva zotin Zaktopuzi këtu me mua në momentin kur foli për çështjet e rritjes sezonalitetit në pjesën e sidomos të golemit, në fakt foli për tha zoti Besnik Vathi këtë gjë, por zoti Zaktopuzi soli si shembull vendet e rajonit që kanë kuptuar këtë ide, pra për të rritur sezonalitetin, japin paketa komplete. Tani, neve me zotin ju, kur ishit ende operator biznesi, bashkë me zotin Topuzi, kemi qenë për para një viti, kur pikërisht në studin e logut kemi folur se si bizneset shqiptare në zonën e Golemit dhe të Durrësit, atje ku zotin Besnik Vathi tha që e bëjnë këtë gjë, është turizmi i kontratave, ju të regonit se si e kishit bërë dhe ju këtë gjë. Një nga premtimet që ju keni pasur, kur u bët kryetar bashkije i Sarandës, që ka pasur një sezonalitet të lartë, por të mbledhur, pra në 3 muajt e verës, ka qenë që t'i arrisni sezonin turistik edhe Sarandës dhe Ksamilit. Pa tjetër, themi të drejtën, Saranda realisht ka disa vite tashmë që është destinacioni kryesor në Shqipëri për prurjet e huaja që vinë. Nuk ka specifikën e Durrësit apo të shumë vënë të tjerave, që do të thotë ka më shumë turist individual. Ka kjo dhe për fatin e mirë, sepse ka një raportet atë destinacionin kryesore të Greqisë që është Korfuzi, që është vetëm 30 minuta me traget.
Kjo e bën që sezoni në Sarandë filloj më para dhe të mbyllet më vonë se çdo destinacion tjetër në Shqipëri, të themi të drejtën. Kuptohet nuk ka specifikën apo stilin e hoteleve të mëdhaja, si që ka në zonat e tjera, si që ka Durrës, si që ka Golemi, si që ka dhe Vlora praktikisht, që të japë të bëj këtë stil biznesi, por në këtë... Dhe si mund të rritet sezonaliteti në një qytet ose në dy qytete, qyteza, si Saranda dhe Ksamili, duke qenë që duke mos pasur strukturat të gjera hoteliere, si shka Golemi, Durrësi, Vlora, deri diku dhe Vlora, të mund të ashtrini, pra të bëni Sarandiotët që tjetojnë më shumë me turizmin për një periud më të gjatë kohë? Të themi drejtë, nga ka filluar tashmë, nuk është sekret. Ne do bëjmë sa iniciativa për të ashtirë më shumë, kuptohet hapi aeroportit të Vlorës do jetë një spundër shumë e madhe për të ashtirë sezonin turistik. Edhe për juve? Se atë po mezi po e prisë Termal Dreda, por fërkon të duhet. A tjetër që të rrezë, a i nuk është vetë në shërbim të zonës së Vlorës, a e shërbim gjithë ju, për kuptohet finalizimi do jetë aeroporti Sarandës, por ndërko ne bëjmë i gati, sepse këtu janë disa projekte që tashmi janë ongoing, investime strategike, që do thotë dështojnë dhe kapacitetet. Për një periud, besoj 3-4 vjeçare, Saranda do ketë produkt shumë të plotë. A do ketë aeroport në Saranda? Do ketë, ka një plan për para aeroport, është në fushën e Vrionit. Pa tjetër që... Olti Çaqi, prapë nuk më përgjit pyetjes, duke pasur munges struktura hoteliere, si duke marketuar qytetin dhe strukturat, hoteliere pritse për mes booking e Airbnb, sepse ne edhim që në Sarandë shumë, pre shumë kosht, tani më, po punojnë me Airbnb dhe me booking. Shkëllë, Sarandë e ka specifik të, sepse ka klienteli individuale, dhe këtë doja të shpjegoj e pak më parë, me ndorë brënda një viti, është dyfishuar prurjet vetëm nga porti i Sarandës, që do thot nga Korfuzi, se është e thjesht, operon vetëm Sarandën me Korfuzin, që do thot, vetëm këtë vit ka dy fishim të prurjeve, kjo dhe për arsyen e fakt të thjesht fare, sepse Ksamili sot është destinacioni kryesor që ka Shqipëria, sot është Ksamili është destinacioni më i klikuar që ka Shqipëria, kuptohet që ndërlidhet edhe me aktivitetet kulturore, se kemi dhe Butrintin, kemi dhe trashëgimi kulturore, që bëjnë më atraktive akoma si destinacion, do mundohemi që të bashkunojmë, këtë pasit takime me kryebashkiakjen e Korfuzit, ideja është që neve mos ta shesim produktin të veçuar, por mundësisht të bëjmë produkt dhe Korfuzi dhe Sarandës, sepse në fund fare këto ndihmojnë njëra tjetrën, dhe themi dhe mund të shkosh dy shtete në një ditë, dhe është një sfidë që besoj se do t'i arrijmë. Janë ata dakord? Nuk kanë një lloj xhelozie brenda? Por nuk kanë se ta kenë më, sepse ata u munduan gjithë këto vite, le të themi, sot ata po përfitojnë nga destinacioni Sarandës dhe Ksamilit, të themi të drejtën, sepse shumë prej turistëve, si kudo dhe si gjithmonë, duan vetëm të shohin destinacionet të reja, vendet të reja, vende për të eksploruar, ndërkohë që Korfuzi ka maturimin e vetë, ndërkohë sot po ndihmon shumë Sarandën, por në fakt, duke qenë se po vinë për të parë Sarandën dhe Ksamilin, apo dhe bregdetin shqiptar, ata janë detyruar të rinë dy netë në Korfuz, ndërkohë që destinacionin në fund fare është Shqipëria. Kështu që atëre kam pamjet, kështu që sot ata po e kuptojnë, duke qenë se pa hapet aeroporti i Vlorës dhe së shpejti aeroporti i Sarandës, se kuptojnë që nuk do jetë më aq e thjeshtë tani që të kenë këto dhe janë të hapur për të bashkunuar që të bëjnë një produkt të përbashkët turistik dhe interesi është ndërmjet, nuk ka asnjë gjë të keqe. Pashim mega krocier në gjirin e Sarandës, ju kishit nxjerr vetë një video, regjia ndoshta mund ta mundsoj pamjet. Se si ju e vizitonit ata, ishte një palat lundrues, një gradacel lundruse, e këthyër horizontalisht, ja pra, shikojnë i këtu, në gjirën e Sarandës. Nuk është e vetëmja, në Sarandë ka disa që ka filluar, kjo e rendit. Nuk është e vetëmja, po këtu me që juve ju bën një tur, edhe ne jemi duke parë ndërko pamjet tuaja, takim me kapitenin, me dhe gjitha. Ati, ne për një tur një. Pyetja që unë kam është, këto kroqira, të cilat MSC-ja zakonisht kam përshtypit në Shlinjë që vjen në Sarandë dhe lëshon shumë turist të cilat i hypin autobuzit, shkojnë në Butrinë dhe kthehen përsëri në kroqirë. Si mund t'i bëni të qëndrojnë të argjojnë të sa para? Se ideja është, okej, për kartolin kjo është shumë e bukur, për Instagram është e papar,
Problemi është, këta njerëz që vinë në Sarandë, do argjojnë në një lek, se këtu është gjithë ideja e operatorëve të biznesit. Këto janë ture që nuk është se bëjnë vetëm këtë destinacion, bëjnë çdo ditë nga një destinacion, dhe ato janë të mirë përcaktuara, le të themi. Siç të vizitojnë Dubrovnikun, vizitojnë dhe Sarandën, është e njëjta gjë. Ata vinë në mëngjes dhe ikin në darkë, sepse në darkë ata udhëtojnë gjithmonë në det. Kjo është për të dhënë mundësinë turistëve të vizitojnë çdo ditë në një vend të ndryshëm, sepse kështu është dhe paketa. Nuk është e vërtetë që shkojnë vetëm në Butrin, nuk është e vërtetë që është e gjitha organizuar, shumë prej tyre dalin në qytet, e mirë organizojnë vetë kohën e tyre. Dhe janë konsumator shumë të madh, është të mëdhenj për të gjitha bizneset e vogla dhe të mesme që ka qyteti. Është sa më shumë të kemi, do jetë fat për qytetin e Sarandës, por vetëm për Sarandën, për Ksamilin dhe për Butrintin. Për gjitha bizneset tona, sepse ata prodhojnë lek në këtë qytet të vogël destinacion. Pyetja e fundit që kam unë, pastaj zoti Besnik Valli kam përshtypjen kishte një pyetje. Pyetja e fundit që kam unë është: çfarë do të bëni ju si kryetar bashkie për të lehtësuar sadopak trafikun në Sarandë? Ngjiten problematik ka dhe Vlora, në momentin kur qyteti pothuajse saturohet, tej mbushet me rezervime, me turistë, sidomos në pikun e sezonit, ka problem me qarkullimin. Gjithsesi qeveria ja ka bërë Vlorës bypassin, pra mund të shkosh nga një ricep i qytetit në tjetrin pa kaluar mespërmes qytetit. Ndërkohë që Saranda përveç një rruge panoramike që është bërë në hyrje të Sarandës dhe deltë kanalit Çukës, ose ajo tjetra në meto që vete në Ksamil, nuk është se ka ndonjë qëllimi i Sarandës. Ne në të ardhmen duam të shkojmë në Eco City, le të themi drejtën, nuk është se është qytet Saranda vetë nga natyra, nuk është se është qytet për përdorim të madh mjetës, sepse këtu këtë ngushta ka është malore. Ne në fakt kemi dhe po kërkojmë me ngulëm rrugën e 6 dhe një tunel, le të themi që e bën qyteti me dy hyrje dhe dy dalje, dhe kjo më jep një mundësi aksesi nga dy akrat e qytetit dhe nuk kemi atë fluksin e madh që po përjetojmë me trafikun në qytet. Rrugën e 6 e kërkuat Edi Ramës, që në intervistë me të në podcast përpara zgjedhjeve tha Saranda ka nevojë për rrugën e 6. Patjetër që kemi kërkuar, është premtim që pretendojmë, shpresojmë që të realizohet dhe ne do luftojmë për ta realizuar, sepse Saranda, themi të drejtën, nuk pret më. Zhvillimi është ka ndryshime çdo muaj, çdo vit në mënyrë galopante si dhe nga turistat që vetëm sa vinë dhe shtohen, por edhe nga kapacitetet që sa po vinë dhe po shtohen, kështu që duhet të bëjmë një harmonizim të dyja këtyre gjërave dhe ka nevojë për investime realisht afatgjata dhe të mirë menduara, kështu që ne do mundohemi që të me mundësitë e bashkisë të zgjidhim këto problematikat e vogla, sidomos në mobilitetin e qytetit. Po mundojmë bëjmë rrugë një kalimshme, sepse ato janë më kollaj për të menaxhuar situatën dhe problematikën e trafikut. Megjithatë, ne kemi vetëm 10 ditë në këtë. Atëherë dytë nga të ftuarit kanë shpresojmë që në tjetër të jemi më të mirë përgatitur për përvajtjen e gjithë mobilitetit të qytetit Sarandës. Dy nga të ftuarit duan të ndërveprojnë pak me ju, Besnik Valli dhe zonja Brunilda Liçaj. Fillimisht zoti Besnik Valli. Zoti Olti, së pari nuk po i bëj pyetjet se sa sugjerime brenda asaj ndërhyrjes që bëra. Së pari dëshiroj që Saranda ta fitoj pavarësinë nga Korfuzi sa më shpejt. Fitimi i pavarësisë nga Korfuzi nënkupton që ai destinacion nuk do t'i marrë turistët nga Korfuzi, pasi ndodh ajo që ndodhi gjatë pandemisë, që Greqia e ndërpreu fare lëvizjen dhe hyrjen më përpara la vendet e tjera se sa Shqiprinë të komunikonte, dhe Saranda vuajti gjatë kohës pandemisë. Por nuk është vetëm kjo arsyeja se sa edhe të mos ndodh ajo që ndodh në turizëm, konsumimi i destinacionit kur vizitohet me ekskursione. Pra, të mos jetë Saranda vizit me ekskursione nga Korfuzi. Le të jetë Korfuzi i vizituar me ekskursione nga Saranda. Pra, ai aeroporti i parë, aeroporti duhet të jetë sa më i shpejt. Aeroporti se ka asnjë pushtet vendor në dorë, ka duhet ta kërkoj sa më shpejt, që të bëhet sa më shpejt, pasi Saranda e ka inventarin e madh të hoteleve në raport me Vlorën. Pra,
edhe numrin e shtretërve ka shumë më të madh, pavarësisht se hotelet mund të jenë të vegjël, por numri i shtretërve në Sarandë është shumë më i madh. E para, se numri i shtret, nuk fal, numri total i shtretërve që ka Saranda është më i madh se numri i shtretërve që ka Vlora? Po, për momentin po. Oh. Do të jetë më i madh. Plus që Saranda praktikën e kontratave 120 ditore e ka pasur para Durrësit. Ndërkohë kur Vlora nuk është specifik, Saranda nuk është stil që mund të. Jo, Saranda ka kontrata, ka kontrata dhe vizita sepse turizmi në Korfu është 6 mujor. Në kushtet kur turizmi... Besnik, më beso, se tani ne vim dhe dy nga botë e turizmit, më beso, unë edhe unë isha pak i shkëputur të ko, po ju garantoj që këtë ditë Saranda është 6 muaj turizm. Për këtë ju garantoj... Pikërisht, këtë po thëmë. Shifra dhe këtë nuk është se po e themë unë, po... Jo, pikërisht, këtë po thëmë, prandaj nevoja për aeroport është shumë më eminente për Sarandën. Dhe ndërhyrja e dytë është përsëri tek ajo kroqerja që pam. Ajo solli rreth 2700, nga cilët le të themi 1500. Ajo kishte 700, ajo kishte 4500 vetëm. Le të themi 1500 prej tyre kanë marrë ekskursione. Po ta pjesosh me 30, dalin 50 autobuz. Ato 50 autobuz që të lëvizin nëpër Sarandë duan 4 orë të shkojnë 4 orë, pra edhe ajo rruga duhet bëhet sa më shpejt. Këto problematika diem, pa tjetër që aeroporti është zgjidhje shumë e madhe, po dhe porti është zgjidhje e madhe, ne edhe në porti kemi nevojë për investime, sepse një infrastrukturë nuk ka mundësinë që të ankorohet në Kalat, kështu që ka nevojë për investime. Tani ne jemi në fazë zhvillimi, themi, gjithë turizmi në Shqipëri, pa tjetër dhe në Saran. Shumë shpejt besoj dhe shpresoj që do ketë vëmendjen e dur këtë destinacion, hapet edhe një le themi marin tjetër për qytetin e Sarandës, që besoj për 2-3 vjet do të jetë gati, kështu që ne sa po vim dhe porisin kapacitetet jo vetëm të hoteleve, por edhe të anijeve turistike, të porteve, të marinave, po edhe të aeroporteve, kështu që ne Olti Çaçi, Brunila Liçaj, të Saranda kuptohet bashkëmisamilin që janë zhvilluar tashmë. Olti Çaçi, Brunila Liçaj ka një ndërhyrje për ju. Patjetër. E pari, urime për të tyrë në re, zëtë kuretarë, në një misiolti, sepse duke ardhë nga Durrësi, kemi bashkë punëtorë të themi me shumë gjëra. Unë falenderoj se pari dhe përmbështetjen. Po prapo Olti, po tani sot është Zoti Çaçi. Zoti Çaçi, ideja është kjo, duke qënë me pjesën e biznesit dhe turizmit, unë falenderoj se pari edhe në mërë departament turizmit që ka qënë afer, edhe me bursa për studentët për masterin, dhe kalëm tani të problematikat e tjera për pjesën e për pjesën e Sarandës. Si që tha dhe Zoti Vathi më parë, pjesa e turizmit kroqerave është goxha impenjative, të themi, për Sarandën, me gjitha të, në që se do të arjetë menagjohet mirë, pjesa e portit, themë se do tjetë një konkuruese shumë e mirë dhe pjesën e Korfuzit. Dhe një mundësi shumë e mirë punësimi për gjitha ta të cilët banojnë në Sarandë, kam parasysh Dubrovnikun që ka rreth 290 ditë për kroqerat, punë për kroqera në portin e Dubrovnikut, ndërkaj që Saranda mund të ketë akoma më tepër, duke nisur dhe nga pjesa e afërsisë mas edhe me pikat e ndryshme të cilat kalojnë në pjesën mes dheut, duke parë që dhe rritja rreth 40% dhe gjithë statistikave të turizmit bregdetar të themi të kroqerave, ka shkaktuar që mundësit e kapacitetet Dubrovnikut, Rijekës, Ankonës, Venecias, apo pikajt të tjera, e kanë të pa mundit të pik pressing ta. Pra është një mundësit tjetër për Sarandën, dersa të hapet pak porti Durrësit dhe pasat do të konkurojmë. E para. Një specifik tjetër Saranda është shtetet destinacion Durrësit, dhe më thënë, ideja është Shqipëria ka vënd për të gjitha destinat, edhe për Sarandë, për Durrësit dhe për Vlorën. Ideja është që duhet futëm në këtë, sepse unë bëj një llogari tjetër nga pikpamja e kroqerave. Ne flasim që ka vërtet ngarkesë mjedisore, lëvizja makinave, nuk është kaq e thjeshtë sa në Durrës, që mund të kalojnë direkte në autostradë, mund të shpëndahen në për 6-7-8 destinacione, por ka Gjirokastrën, ka Butrintin, ka Thyrën e Kaltër, Lëkursin e të tjera itinerarët e ndryshme. Kjo është specifika Sarandës, Saranda është port jo vetëm për Sarandën vetvete edhe Ksamilin, por është port edhe për Gjirokastrën, edhe për Delvinën, pikërisht, për Metin. Pikërisht. Saranda është porta për të krijuar këtë destinacioni miks që ka nevojë gjithë jugut. Në Korfuz ndalojnë 600 kroqere.
Dakor, po ka vitet, kërfuzi ka 15 vite me këtë gjë, kurse ne jemi... Pra i bjen që të bëhen 600 vizita në Kërcer. Jo, ideja është fluksit të arë... Një sekund se është e pa barabart komunikimi. Qa që imbaroje se nuk mund të flasim ne dhe ju bashk se nuk digjohet. Turizmi është vetëm në rritje, në Shqipëri, kështu do jetë, besoj për shumë vite në vazhdim, por edhe investimet janë në rritje, besoj do jemi, le themi, për të kryuar të destinacionin komplet, besoj një periudhë afat kohë 5 vjeçare, do jemi më të përgatitur për të pasur këtë destinacionin e plot të kompletuar për të quajtur të tillë. Jam i bindur që Sarandë do jetë një nga këto destinacione në Shqipëri. Edhe unë jam e bindur, thjesht po bëja një llogari të përgjithshme të themi me hyrje në funksionim të portit të Elmionit, atëherë do ketë goxha ndryshime dhe do ketë mundësi për shtrirje në gjithë të themi e sezonit turistik të kroçera apo dhe pikëve të tjera. Dhe po bëj një llogari për ata të cilët janë skeptik për pjesën e kroçerave, të zbresin 1500 veta, do të thotë që minimalisht duhet kemi sikur 30 pasagjerë të themi për çdo autobus, do të kemi 50 autobuza të shpërndarë destinacione ndryshme. 50 shofer, 50 guida, kemi 1500 vënde të okupuara të themi në restorantet e zonës, sepse ata kryesisht e konsumojnë drekën, kemi gadget që mund të blenë në pika turistike, kemi pjesën tjetër të ndihmës guidave, pra është një industri e tërë që ne nënvlerësojmë duke thënë që nuk kemi mundësinë e fjetës, po ndërkaq, në qo se kemi kapacitetin... Qyteti e kupton, qyteti e ndjen kur vjen. E ndjen gjithë bulevardin, e ndjen shitorët, e ndjen dyqanet, e ndjen gjithë personi e ndjen. Kështu që të gjithë duan, sa më shumë të rrisim numrin e qytetarëve. Olti Çaçi. Po. Që mos ju marrim më shumë kohë. Juve, së ndryshe nga kryetarët e tjerë të bashkive, juve jeni ekspertë i turizmit. Të mund të them... Vim nga bota, ekspert, vim nga bota turizmi. Jeni njohës, mirë, dakord, ma lini mua të them këtë. Unë do t'ju citoj vetëm një frazë për mbyllje që e thot Irena Beqiraj, që ka qenë zëvëndës ministre e ekonomisë financave, po që është një mëndje shumë e zgjuar dhe që di diçka nga kjo punë. Ka bërë një shkrim, jo më larkë sa një muaj më parë, turizmi, bastja fartëshkur të rizhvillimit ekonomik, ku një moment thot, sot më shumë se të gëzohemi për 8 milion turist që argjojnë me satarish 60 euro në dit në Shqipëri dhe prodhojnë çdo dit 1.6 kg mbetje, se cili, duhet kuptojmë dhe pranojmë se turizmi që po zhvillojmë është një bast afat shkurtër zhvillimor. Duke, pse ju a përmënda juve, unë këtën fakt e kisha përlën dhe du të atrajtojmë në pjesën e dytë programit, që kur shumë është shumë në këtë këndvështrim, por duke qenë që pash një loj entuziasmi në atë që ju thatë sa po, që turizmi është në zhvillim, më shumë do ketë, etjere, etjere, ju a bëjë dhe juve këtë pyetje, me që ju kam, kur shumë është shumë? Sepse u përmënd të Dubrovniku, por po zonja Beqira në shkrimin e saj, përmënd kryetarin e bashkisë Dubrovnikut, Frankovic, i cili kur mori detyrën qeshor 2016, sta duke ullur numrin e turistëve, ne pa dyshim do të mbasim para në 2 vitet e arshme, ndoshta më shumë se 1 milion euro në muaj, por në të ardhmen do të fitojmë shumë më tepër. Ne meritojmë të jemi një destinacion cilësor turistik. Ju e kuptoni se çfarë po them? Patjetër, patjetër, jam i bindur që tregu fillon të rregullohet, po vetë rregullohet. Temi ka vitin tashmë që destinacione si Saranda dhe Ksamili po ndryshojnë tipologjinë e vizitorëve që vinë, deri dje vinin vizitorë lindorë në përgjithësi, tani po kalojnë në vizitorë perëndimor, më besoni këtu ka shumë spanjoll, shumë portugez, shumë francez, shumë gjerman, anglez, shikon në përgjithësi nuk po them që ka shpërthyer, por së shpejti neve po mësojmë me këta, le të themi po edukojmë me kulturën e turizmit, që është shumë e rëndësishme ndihma që na bëjnë këto destinacione si Polonia, si Ukraina, si vendet lindore, le të themi që kanë një turizëm më të lirë. Ndërkohë që ne jemi gati për të pritur këtë turizëm cilësor, kështu që do të jemi edhe ne gati. Jemi gati ne për këtë akoma, kështu që në ndërkohë dhe ne zhvillohemi dhe do vije ajo pika kritike ku ne do bëjmë atë zgjedhjen e duhur, por do të jemi destinacioni kompletuar. Kështu që besoj se Olti Çaçi, të falenderoj shumë, do ta mbyll me të njëjtën ngacmim që i bëra Ermal Dredhës, ku ju a bëj dhe juve, ka një lloj kompeticioni mes jush dhe atij, mes Vlorës dhe Sarandës. Për shembull,
Nuk e shënim bashkimi. Shembulli që i thash Ermalit ishte, ai më pyetja do dali Olti, ju më pyetja do dali Ermali, pra domethën s'mund të dilte Saranda pa dal Vlora e Flamurit e kështu me radhë. Uroj që ky kompeticion mes ju dy miq në jetën private dhe dy kryetar bashkisht të dy poleve të rëndësishme të jetë pozitiv dhe në të mirë të turizmit. Nuk besoj, ne kemi dy destinacione shumë të preferuara për shqiptarët, dy qytete turistike që kuptohet do kenë atë zhvillimin e tyre secila me specifikat e veta, nuk kemi, nuk ka konkurrencë turizmi në Shqipëri, nuk besoj që të ka. Janë gjithë të gatshëm për të vetëm për të vetë rregulluar dhe për të rregulluar dhe për të bërë gati për të pritur atë që ne të gjithë po kërkojmë dhe duam. Po dhe vetëm jo vetëm ne, por dhe biznesi në Shqipëri dhe në Saran dhe në Sami në veçanti. I nderuar zoti Çaçi, i dashur Olti, suksese ndëtyrë dhe vetëm mbarësi. Ju përshëndes të gjithëve. Faleminderit. Nderuar teleshikues, mbyllim lidhjen edhe me mikun e dytë Olti Çaçi dhe përpara se të kalojmë një pauzë publicitare, do doja dy fjalë zonja Brunilda Liçaj dhe Bardi Sejdarasi që me një durim stoicizëm të admirueshëm priti 55 minuta pa thënë asnjë fjalë. S'ka ndodhur kurrë, ëh? S'ka ndodhur kurrë. S'ka ndodhur kurrë. Kështu që zonja Liçaj e pak edhe Bardi Sejdarasi kalojmë reklama. Atëherë do shtoj vetëm pak diçka për pjesën e Dubrovnikut. Vërtet është ajo në 2016 ndryshimit. A mund të bëhet pjesën e dytë? Jo vetëm një fjalë, vetëm një fjalë. Një fjali, ideja është është pezulluar ose është ngushtosur numri, është ulur numri i personave të cilët hynin nëpërmjet kroçerave deri në 4000 veta në qytetin e vjetër sepse ishte shumë e madhe ashtu si ishte no grande navi në Itali apo tjerë. Është një gjë edhe me Venecia po, që ka rë duke. Sidarasi. Kënë të duash? Kënë tavolin ikona të turizmit. Zaktopuzi është një ikonë e turizmit e shkretari i Shoqatës Hotelerit Turizmit. Me Zaktopuzin jam takuar edhe jashtë studioj televizive. Unë e di kush është Zaktopuzi. Mund të zihem tërë ditën me të për shifrat, po updetimin apo përditësimin e shifrave që bën Zaktopuzi e bëjmë vështirë dhe ne që jemi në media. Po ashtu dhe Besniku është prej kohësh në treg. Brunilda është një studiuese shumë e njohur dhe unë kam patur fatin dhe mirësinë që ta kem patur në të gjitha emisionet. Janë këto që thoni ju dhe shumë të tjera që lidhen me turizmin dhe unë do të isha shumë interesuar që të diskutojmë pasaj pasapi. Sikundër ka pjesë e destinacioneve që lidhen me Sarandën dhe me Vlorën. Po kemi problem shumë të madh që po e them tani para se ta them edhe në pjesën e dytë. Problemin e kemi me informalitet në sektorin e turizmit. Problemin tjetër e kemi që ju mund të shikoni atë kroçerën aty, po ajo kroçera nuk është pjesë e destinacioneve turistike që organizojnë operatorët turistik shqiptar. Ai ka një destinacion tjetër dhe ai që organizon e ka të përcaktuar të gjithë destinacionin turistik, kitha gjendën ku të shkoj. Ne duhet kapim atë. Ju vërtet toni që Vlora me aeroportin e Bexhet Pasollit apo qofte dhe me tunelet apo me rrugët që filluan të funksionojnë që në këtë sezon, si që është Dukat Orikum apo pjesa e palasës dhe në Orikum, përfshirë dhe tunelin që shumë shpejt dohet gati, apo qofte dhe Limioni që ka të problemet vetat, po sigurisht që do vijet dhe i punë. Të gjitha këto investime sigurisht që shkojnë në një drejtim dhe shkojnë në drejtimin e fuqizimit turizmit. Dhe pyetet me drejt Besnikun që sa shqiptar dalin dhe sa shqiptar vijnë. Dhe Besniku ka drejt kur thotë që ne nuk e kemi këtë mundësinë që të kemi mundësi të kemi statistika të sakta. Ka vetëm një statistikë, dhe kjo statistika e Bankës së Shqipërisë që raporton bilancin. Po ja u them, pa dashur të përmend shifrat e plota që diferenca midis atyre që vinë dhe atyre që ikin është tërësisht minimale dhe kjo është një fatkeqësi për mua. 35 deri në 36 milionë euro është diferenca që raportohet në bilancin e pagesave midis shpenzimeve të atyre që vinë në Shqipëri dhe shpenzimeve të atyre që ikin jashtë dhe që janë shqiptarë. Kjo është një çështje e madhe, një çështje që debatohet dhe që lidhet pikërisht me angazhimin e madh që kanë operatorët turistik, shoqata e Zakut, pjesa kryesore e shoqatës që është shoqata e turizmit shqiptar ATA, apo qoftë edhe se kemi edhe një inflacion të madh, kemi ja 6 shoqata në Shqipëri, dhe kur jam kam bërë debat me një nga operatorët, më ka thënë mos u mërzit, Italia ka 13, nuk ka ndonjë gjë të keqe, por mua ka gjë të keqe, sepse unë të shoh se cili është produkti, po tani është koha dhe mundësia që këto që diskutojmë dhe këto që dalin vërtet në emisionin tuaj, të jenë pjesë e një strategjie të re që parton Ministria për Katse, përgjegjëse për turizëm, në cilën të zgjidhen sidomos një sër çështjes që kanë vite që nuk zgjidhen. Zaktopuzi komunikon pothuajse ditë për ditë me autoritetet dhe pothuajse ditë për ditë ngre nga një shqetësim që kërkon rrugën e zgjidhjes. Dhe të gjithë aktorët duhet të jenë në një tavolinë, në një tryezë, në një debat me qëllim që të paktën të minimizojnë ato problematika që ka sot sektori i turizmit ka shumë. Ju përmendët Airbnb-n edhe Booking-un, po të shikoni një shifër po ju jap, kur thoni që se unë s'them asnjëherë turist 7.5 milion, po them 7.5 milion vizitor të vitit që shkoi. Dhe kur ju them pasaj që drejtoria e përgjithshme datimeve ka vetëm 2.3 milion natë fitje, duhet ju them që
turistët vinë vetëm një ditë në Shqipëri dhe flenë tre veta në një kravat. Se kështu më dalin shifrat. Me turnë në bëjë, se tre veta një kërëvat. Po tani veta zidin, pra kjo është ajo pjesa dhe kemi drejtues të lartë këtu në Shqipëri. Ishte për këtë janë të murin gjithë gjashtë. Po, jo kjo është shifra. Kun ku ikin turistë? Është shifra. Kemi një drejtues të lartë Ministrinë e Financave, që është pjesë e Ministrisë e Financave, një agjenci i cili thotë, ju thotë operatorëve dhe ju lutet, aman thot, deklaroni vetëm 20 deri 20% të tërat mbajini vet. Edhe është pjesë e informalitetit, që dëmton shumë ata që janë të ndeshur. Po sepse nuk i mbledh dot, pra nuk arrin dot që të i vej në vath, po themon tani. Se kemë dhe besik vatin këto. Ti vejnë në vatë në kuptimin që të gjitha ta që fitojnë 2 lek në turizm, duhet të paguajnë atë përqinë e që duhet. Nuk është vetëm informalitet, ja? Ka dhe informalitet në statistika. Ka dhe informalitet në statistika. Jo çdo gjë që regjistrohet është 8 milion turist. Sepse e llogarisim turistin në kufi. Sa, e kam bërë këtë debat me Milva Ekonomin, kur ishte ministër, më ka thënë, kemi një përkuvizim të organizatës botërore turizmit, Zaku e di. Në qoftë se qëndron 24 orë, prisni 1 euro të vetme, 1 euro të vetme ta prishni këtu, jeni turist. Sa? Shumë të bëtëja, 24 orë në Shqipëri, dhe prishni 1 euro. Atëhere, e dini ju që një Kosovar që futet në kufirin me Shqipërin, kalon brënda ditës në, dhe shkon në, mikuim, në malin e zi. Mikuim. Qëndron një javë në Maltëzi, Malizi e ka turist një javë, Shqipëria e ka dy herë turist. Ka dy vite që nuk i raportojmë Kosovarët. Kushta? E kemi i fri. Nuk i raportojmë, nuk i kemi në statistika se s'kemi kufi. Po ne kemi 2 milion turist në totalin e përgjithshëm. Në kufi nuk e kemi më sistemi të një vendlerimit. Një minut, nuk raportohen për sa kohë mua më thuhet vizitori huaj. Unë nxjerr konkluzionin që vizitori huaj është ai që ka pasaportën e një shteti të huaj. Dhe për sa kohë është vizitori i huaj, është edhe kosovari. Më as për turist, tash i thot lëvizja e shtetasve. Po, po pra, ky është ndryshimi që është bërë. Po shtetasve shqiptar. Pra, ky është ndryshimi. Nuk mund thuash dot turist se ka hyn tjetër koncept dhe janë terma të tjera. Pra, kam një propozim, kalojmë një pas publicitare që mos tan se e shoh që po domethën po hynin në të thella të bisedës, atje ku normalisht fle lepurit. Kështu që kalojmë një pas publicitare që mos na ndërpresim më. Të nderuar televizionistë, qëndroni me ne, mos ndroni kanal, me Arben Ahmetan do të merremi nesër gjëre gjatë, sot do të flasim për turizmin, ka shumë njerëz si që punojnë dhe jetojnë nga turizmi. Shqipëria mendon se turizmi është një sektor që po çon përpara produktin e brendshëm bruto dhe gjithë zhvillimin ekonomik, kështu që ka shumë rëndësi të flasim për turizmin, rikthehemi pas një pauze shumë të shkurtër publicitare. Rikthehemi studio, nderuar televizionistë, jemi duke folur në studio, ndodh gjithmonë kjo kur e ndërpret si me thik bisedën dhe vazhdon. Jo, kur futen reklamat në njerë, thujen gjera që se thujen në kramë. Exact. Si të mos varet në varsit temës. Exact. Ndërkohë një sugjerim që më vjen nga dikush, që po të më thati a them emrin dhe a them, thot, unë në Sarandë, thot, për këta që i vinë nga një ditë, do vija taksë qyteti 15 euro. Nuk e di se sa zgjedhje dhe zgjidhje e mirë mund ishte. Po, ka modele. Duhet një taksë. Ka modele. Kjo është ka modele. Mirë. Atere, rikthehemi bisedës që ju ndërpreva. Ju pyeta në fillim ku pushojnë shqiptarët, cilat janë ofertat. Besoj të e kaluam këtë moment, se nuk e dhash përgjigjen? Nuk e dhash përgjigjen se e ndërprem, por shqiptarët i kaluam pushimet në të gjitha vëndet, duke filluar nga Shqipëria edhe jashtë vëndet. Destinacionet jashtë vëndet vazhdojnë të jenë Turqia, Greqia dhe rajoni. Si pa e qitë Turqia si vjetë është në shtrejnët? Në raport me vitet e kaluara, Turqia është gati 15-20% më shtrejnët se sa vitin e kaluar. Rritjet e çmimeve janë totale në të gjithë vendet, në të gjithë botën. Pra, rritjet e çmimeve nuk janë vetëm në hotele, pa tjetër janë edhe pjesë e kostove të rritura në të gjithë përbërësit e kostove në shërbimet të hoteleve, por edhe transporti është rritur shumë. Është rritur transporti me autobus, transportin. A është më avantazhu se të pushosh në vënde afer, Malizi, Greqi, se sa në Turqi për shkak të çmimit të charterit brënda? Sot është i diskutushëm, por për sëri, për shembol, në Turqi mund të gjesh çmim më të lirë, all inclusive, duke edhe fluturimin brënda, se sa të shkosh në Malizi, duke marrë një hotel me mëngjes. 5 yje, 5 yje. Më falë, 5 yje në Maltëzi
bed and breakfast, që i thënë, vetëm me mëngjes, dhe all inclusive, me gjithë floturimin në Turqi, Turqia vazhdon prap mbetet më e lirë. Përsëri mbetet më e lirë. Kuptohet, nuk krahasohet mall me mall, po themi hotel me 5 yje, me hotel me 5 yje. Pasi në Turqi, hotelet me 5 yje përsëri kanë një shkallë, kanë një shkallë që shkon nga 1 5 yje me 1 yll, le ta themi, jo zyrtare, por deri në 5 yje 5 yje. Shoh njerëz të cilët e di që kanë para, pra kanë mundësira financiare, të cilët zgjedhin borshin dhe qeparojn. A mund të themi se borshi dhe qeparoj, po jo dhërmiu dhe palasa, të cilët janë apo jala, të cilët janë më rinor, më bum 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 bum, borshi dhe qeparoj po kthehen deri diku si pogradeci dikur që shkonin gjithë udhëheqja dhe gjithë doktorët shkonin të pogradec. Pra në një lloj turizmi elitar brenda vendit. Po elitar jo me çmime të çmendura, po. Shiko, duhet të kuptojmë që destinacion me shtretër, le të themi 300, 400, 500 shtretër në destinacion nuk mund të diskutohet që është destinacion turistik. Në një kohë kur është, ajo është Golemi, është Durrësi, destinacion, është po të doni dhe Shëngjini. Kur një hotel, le të themi në Antalya, ka nga 500 deri në 2000 shtretër. S'ma kuptuat pyetjen. Pyetja ishte, apo shndrohet në një destinacion? Nuk mund të shndrohet, gjithnjë përgjigja është për borshin. Nuk është numri shtretërve në borsh aq i madh sa të diskutohet destinacion që pret turist. Numri atyre që shkojnë në borsh, përsëri është shumë më i vogël në raport me atë kapacitet që ka borshi për të pritur. Jam dakord, se kjo është matematike thjesht, sa shtretër e tjerë. Po a është apo shndrohet në të preferu, a mund ta themi apo është një perceptim i gabuar? Jo, është një perceptim i përshpejtuar. Ka vetëm i vi bregdetare interesante për një turizëm ditor e tjerë, por nuk ka mundësi akomodime. Kjo zona e bregdetit mbas Vlorës, pa kaluar në Saran, ka një turizëm të kufizuar një muaj gjysmë, më dëmë 25 ditë. Për shumë arsye, sepse zonat janë të boshatisura, përveç se destinacioni nuk të plotëson standartet, kushtet, përveç se një det, njëri u kërkon dhe gjëra tjera. Pra sot, turizmi nuk është vetëm lau dhe shko fli dhe pasaj në dark, të hamet pim. Dhe më dhënë kërkon aktivitetet tjera dhe prandaj bëhet dhe i shkurtë. Varet që farë do njëri i lodhur nga jeta, si puna ime ka nevoj tjetë vetëm në një shpejo, në thot Erman Asimja shpesheja me mua në qadrë, thot po unë nuk kam deri në të pika që aventurirë sa dajë në qadrë me Erman Asimja, ti mund kesh nevoj, po ti do shkosh me gjithë familjen, ti do shkosh me gjithë familjen, të ke dhe fëmijët, të cilët ka nevoj për loda, ka nevoj për aktivitete, ka nevoj për të shkuar. Dhe po të shikosh, ti nuk bëhet fjalë për vetëm turizmin shqiptar. Të huaj duen turizm aktiv, nuk e konceptojnë do të një turizm që të ri në det, të shtrijet, pasajnë darë, të hajt, pi, e i do të lëvizi, të eksplorojnë, pra aktivitetet, janë da hoteli dhe jashtë. Të ndryshme, ndjeki, të shfaqje, dhe më dhënë, se kjo është problemi jonë, përndaj e ke dhe të kufizuar ti këtë, dhe më dhënë, turizmin e ke të kufizuar në muaj. Sepse zonat boshatisen dhe nuk funksionojnë. Pse shkojmë ne në Malzi? Sepse Malzi funksionon 365 ditë dhe bëm politika me ofertat. Edhe hotelet i ka me turne, edhe hotelet i ka me sezon. Pse kemi, që ndodhëmë? Ato fillojnë që para majit. Pse? Po të shikoj, shqiptarët kanë lëvizur, sepse ofertat kanë qënë 2-3 ditë me 90 euro. 90 euro, do më në 100 lekë, gjdo familje dhe një njeri që ka rrogën minimale, është një gjëndje të sakrifikoj për të shkuar me pushime. Dhe kjo është specifike, kurse ti mbetesh një çmim të kufizuar, pra Korça thot 50 euro, si të hënën, si të martën, si të djelën. Tani, gjithë jamë ribosh dhe pasaj punon, të pretën dhe të sturën. Po ju në flisni për Korçën, regjia, futpamje të turizmit naturor, që ka filluar të ketë një hovë. Thethi. Po sigurisht. Valbona, Thethi, Ujvarat. Qfarë folën? Folën për Mont Kanaro, disa miqë nga Amerika. Ata 90% kohës vetëm kanë hecur. Pra, kanë zgjedhur Verion, kanë zgjedhur jugun me vizita duke hecur, jo plajë. Parësisë është sezon plajë. Tregojnë që kërkojnë turizm aktiv,
nuk duan turizëm të qetë. Zonja Liçaj, se po lexoja, ky lloj turizmi që shohim këtu, a është rrezik për mjedisin? Po shikoja që në Kroaci, për shembull, në zonën e Adria, se kishin ngritur si problem për shkak të saturimit, të degradimit që i bëhet ambientit, kur ky lloj turizmi bëhet masiv. Dhe kam përshtypjen që probleme të kësaj natyre hasen edhe në lumin e shalës, që e kemi, si me thënë, Tajlandën e veriut. E kemi fushën e vetë këtë. E kam në fushën e vetë, po prandaj dhe u drejtova zonjës. Atëherë, unë kam bërë një vizit në lumin e shalës për herë të parë, dhe gjëra që bëra status atëherë ishte Tajlanda shqiptare, po e rrezikuar. E rrezikuar jo vetëm në pikpamjen e kapacitetit mbajtës, por rrezikuar dhe për aksidentet që mund të ndodhin njerëzve kur vinin atje. Që nga mënyra se si vije nëpërmjet liçenit Komanit, se si ari e mbrije, sa të rregullta dhe sa sigurta ishin barkat që shkonin atje. Ishte nga rruga, i bie pun gjatë. Jo, jo, veje me barkat të cilat vetëm në se nuk shkohet nga rruga. Është prishur, nuk kapet nga sipër. Do të detyrimisht nga Komani? Absolutisht do të futesh nga Komani dhe është e rrezikshme dhe duke pasur edhe një eksperiencë pune me anijet më parë, vite më parë, di shumë një pjesën e sigurimit teknik të paktën për pasagerët dhe them të drejtë kur jam kthyer kam qenë thash jo në këtë mënyrë nuk mund të thotë dhe nuk e di se si e marrim përsipër shumë biznese për të bërë transportin e 20-30 në çdo bark. E zira është e rrezikshme. Uroj që këtë vit jenë marrë masa dhe të jenë kontrolluar të gjitha, sepse një tragjedi mund të ndodhi dhe pasaj... Nuk kisha si masa, shë unë në Gjakov me gazetarët ekonomik dy javë për para dhe ishte e një të situatë që ka qenë dhe vjetë. Vajtëm që ndurohem në Gjakov. Duhet ndodhi një shka që pasaj të thënë... Po pasaj ajo është me keqen. Dhe vitet e kaluara ka pasu ditë shtuna të dila, si të mos i ka pasu dhe mbi 1000 veta, ndërkaj që aty janë vetëm dy lokale, apo treni që ose mund t'jenë bërë të tjera, dhe që kapacitetin mbajtës e tyre e shumë i pakët, për të mos folur për pjesën e tualetit, pjesën e shërbimet e tjera e tjera. Pra ideja është që ne duhet bëjmë një turizm, për duhet këtë dhe një ndalim për kapacitetin mbajtës, dheri ka që lejohet, mund të bëhet dhe me sistem prenotimi që ka që mund të hynë në ditë me qëllim, ashtu si shtash për Dubrovniku, me qëllim që mos lejohet në bëjnë ngarkesa e këtëre destinacioneve. Ashtu si shumdohet mund të ndohet dhe destinacione tjera, për shumull, edhe në pjesën e veriut, për përmjet aktivitetet e ndryshme që bëhen, që duhet kemë përsëri dhe ato një numër të kufizuar, sepse s'mund të vemi në ambjende të cilët mba një kapacitet të saktuar dhe mund të sjellim shumë turist në kaq edhe kushtet për t'i mbajtur ose për të shëbyrë atyre janë të pakta. Kjo është kjo debati madh që bëjmë ne, e bëjmë me Zakun, po e bëjmë edhe me të tjerët, e kemi bërë edhe në promocione të tjera, që ka të bëjë me tipologjinë e turizmit shqiptar, cilën fush do zgjidhim. Do mbajmë turizëm masiv si do ta mbajmë? Do mbajmë turizëm militar si do ta mbajmë? Sepse ne nuk kemi ende në Shqipëri asnjë studim të mirëfill të plot nga një institucion, qoftë privat, qoftë publik, qoftë vendas, qoftë UE, që të thotë që Shqipëria mund të ketë kaq destinacione, mund të përfitojë kaq turistë në vit, mund të afrojë kaq shërbime në vit dhe mund të ketë të kapacitet mbajtës hotelerik kaq në vit. Dhe ne edhe sot që flasim nuk kemi një numër zyrtar sa janë shtrëngjitur në Shqipëri, kush e di askush. Sot nuk e di askush se sa shtrëngjitur janë. Sot nuk e di askush se sa shërbime jashtë sistemit janë. Një miku im vjen javën që shkoi nëpërmjet sistemeve, qoftë Booking-ut, qoftë Airbnb, dhe merr një dhomë në Tiranë për 2 ditë me 160 euro. Askush nuk është kjo, askush nuk është deklaruar, askush nuk e gjen dot se sa shtretër ka kështu me radhë. Pra, po flas për këtë për të thënë saktësisht që strategjitë që hartohen për turizmin dhe strategjia e fundit është kjo që mbyllet këtë vit, sepse mbas këtij viti duhet të fillojë një strategji e re që kanë planifikuar tjetër deri në vitin 2030. Duhet që të japin orientim dhe bizneseve, sepse bizneset përveç shërbimeve që afrojnë e përveç atij kalvarit të madh që heqin. Falni sekond, regjia po flet për Tiranën. Boll me një mbulim malor. Faleminderit. Jo, flasim edhe për malorin. Jo, po sepse... Ideja ime është kjo, pra, ja për malorin me që janë bujtinat aty. I shkruhet a redaktori... E njëta gjë që po them për Tiranën, mund të them për të gjithë teritorin e Shqipërisë, sepse tash nuk e kemi të plotë sot, nuk e njef asë institucion, asë agjensia që pretendohet që është strukturuar tani, kombëtare turizme dhe asë të tjeret, për ta ditur saktësisht se sa janë kapacitetet mbajtëse në Shqipëri. Ne po, jemi vëndi i parë në Europë për numërin e restoranteve dhe bareve, për kafenet. Mund të ndë shifrat tjera se jemi në disa vënde kështu të parët në botë. Po problemi është që kur flasim për turizm, duhet kemi parasysh pikrisht këte element që ka ekonomia shqiptare. Ju përmëndët në fillim, i thatë me të drejtë Besnikut që si ndikohen sa shqiptare janë dhe sa janë kostot.
Unë po ju them që vetëm turistëve nga Kosova, Shqipëria ju kushton si vjet 15% më shumë. Dhe kjo është pjesë kursit këmbime të euros me lekon shqiptar. Pra ju kushton 15. Agjensit turistike që sjellin turist nga Kosova ankohen dhe thotë Shqipëria është bërë shtrenjtë. Është bërë 15% më shtrenjtë, të cilën ka shtuar dëshmimin e biletës. Jo, jo, po s'ka qenë. Po vetëm euro 15%. Po them të tjera, po them të tjera, po them që kjo gjë është bërë për të gjithë. Unë prandaj thash që unë i marr të dhënat nga bilanci pagesës se s'kam ku i marr, se s'ka të dhënat tjera. Pra kur flasim për një sektor si turizmi, i cili është avangard sot, është kontributori kryesor, ka qenë 3.5% të 17% e GDP-së të paktën sipas detyrimit të deklarimit zyrtar. Unë them që është më shumë, po të marrësh formalitetin. Unë e them ju që me sektorin e turizmit sot nuk punojnë vetëm ata punonjës që ka Zaku dhe miqtë e Zakut, e gjithsoj janë 364.000 veta sot të lidhur drejt për drejt ose indirekt me turizmin. Sepse turizmi nuk është vetëm hoteli, turizmi ka dhe aksesorët e tjerë. Ajo që mungon për turizmin është pikërisht kjo paketa full e destinacioneve që mos e bëjmë se ja tash Ermalit këtij drejtës ja tash, drejtës ja tash këtu që nuk mund ta marrësh turizmin në Vlorë dhe ta lësh në hotel të shikojë nga balkoni Vlorë. Nuk ka transport Vlora. Dhe duhet ta zgjidh. E njëjta gjë me Sarandë. Nuk mund të rim Gjirokastrën me shumë zgjuarsi, regjia mbas tërheqjes vëmendjes live na futi këto pamje të muzeut të Gjirokastrës. Gjirokastra është e çuditshme, ka qenë një qytet që s'kishte ç'bëje. Realisht, unë jam hallë Gjirokastrës. Problemi ja, këtu kemi dhe Beratin. Pra kanë marrë një lloj gjallërie dhe Gjirokastra dhe Berati, Korça ka se Korça është këtë gjë. Po patjetër, këtu kanë dy gjëra rëndësi. E para ju thash, është pjesa e iniciativës private të bizneseve, sepse janë bizneset ato që kanë arritur të krijojnë këtë mundësi. E dyta është ajo politikë që duhet të ndjekin, qoftë edhe pushtetet lokale. Ne flasim për qeverinë, flasim për ministrinë, po ju nuk e keni idenë se sa peshë ka pushteti lokal në organizimet e kësaj natyre. Në qoftë se ke një zyrë interesante në një bashki që të merë vetë me turizmin, jo të jeshtë infoturizmi, se së bëna si gjë infoturizmi, po të kesh po s'ka pra, të kesh një, pse nuk i kemi më dëmot në destinacionet për bashki, e të Tirana që duhet a kishtë nuk e ka. Jam pikrish këto struktura të cilat orientojnë turisin, orientojnë dhe besnikun, edhe zaktopuzin, që të kenë mundësi që atë pjesë të tortës, po të tani që kanë të turizmi, të kenë mundësi të kombinojnë dhe me të tjerë, që afrojnë një vlerë të shtuar. Prandaj tham, turisti nuk vjen në Vlorë që të ri nga dritareta. Shikoj, turisti nuk vjen në Sarandë që ta bëj bregdetin vetëm duke bërë një foto që aty një selfie. Që problemi i dëmëndemi një fazë që, si që tha dhe Bardhi, që jemi në fazë që po bëhemi gati për një strategji të re. Për thëmë vërtetën, këto 10 vjetë, jo se kemi pas në një strategji, ajo thjesht është postuar në vite, dhe ne duhet kuptojmë një gjë që Shqipëria, duke qenë vendi i dytë që ka prodhimin e përgjithshëm bruto të varur nga turizmi dhe udhëtimi në Europë, mas Malit Zi, duhet ta marrim të punë seriozisht. Dhe që ta marrë seriozisht, duhet përcaktosh se çfarë lloj turizmi do të bëjë Shqipëria. Dhe kjo nuk mund ta përcaktoj një kryeministër, pavarësisht nga dëshira e mirë, sepse kjo kërkon një analizë të thellë të situatës. Pra, e para një, ne duhet dim çfarë lloj turizmi kemi deri tani. Pra, deri tani 94% e gjithë turistëve që hyjnë në Shqipëri janë nga Europa. 70% e gjithë turistëve që hyjnë në Shqipëri janë me origjinë shqiptare, por sa? 70% janë me origjinë shqiptare, por jo rezident. Që bëhet fjalë dhe Kosova, dhe Shqiptarët që janë këtu. Shifrën humba, 70%. Po, pra 70%. A e kupton çfarë bën? Pra ti do bësh turizëm për këtë lloj kategorie njerëzish. 79% e gjithë këtyre turistëve hyn në rrugë toksore. Pavarësisht se është dyfishuar numri i turistëve që hyn nga aeroporti, 14% është ky, nuk domon apo 17% nuk shkon më tepër. 6% apo 7% janë në rrugë detare. Dhe këta që hynë në këtë mënyrë, pra në rrugë me aeroport apo me rrugë detare, më shumë se gjysma marrin mjetet transporti, pasi transporti shqiptar është publik, është thmerësisht i pa shfrytëzueshëm. Dhe duke bërë një studim të tillë, ti duhet mendosh që, ore, këta turistë si do lvizin, duke pasur pjesën hambari më të madhë, Durrësin, këta 50% që janë turist nga Kosova, si mund vinë në këtë vënd, në këtë Durrës edhe Golem? Pasaj, pjesa tjetër që përsëri shkon në Lezhë dhe Shkodër për dy plazhet kryesore, Velipoj,
për çfarë bëhet fjalë për 30 km rrugë, e cila është me një kalim, vajtë e ardhi, e cila mund t'i shtohet vetëm një korsi për t'u bërë me tre kalime, pra në mëngjes dy kalime për vajtë e një për kthim dhe në mas dite e kundërta, siç bëjnë eksperienca, siç i kanë bërë gjithë bota, nuk është në shpike e madhe. Dhe gjithë kjo të çonti me këmbë tokë për të nxjerrë konkluzion që do vazhdosh me këtë lloj turizmi, që ti të marr ti jesh i fundit. Pra ne pavarësisht nga shifrat që raportojmë ne. Pra ne jemi në krahasim me gjithë vendet e tjera, por edhe 6 vendet e Ballkanit Perëndimor, kemi të ardhurat më të ulta për turist në vit. Ndërkohë që Kosova e ka, pra ne kemi 390 dollar, Kosova e ka 950 dollar. Pra çfarë ndodh tani? Ti merr ata që nuk kanë asnjë mundësi financiare, vinë bukë me vete i përdorë dhe i quen turist, ndërkohë që Kosova për vete merë turistët potencial të tjitë, dhe më gjithë ta që të vinë aty. Ka turizm? Qa turizmi ka Kosova? Shka, edhe turizm patriotikë, a i vjen për të vizituar familjet dhe merë para me vete, investon në shpi, në gjithë, dhe më gjithë kjo, kurse ty të vinë në mëgjes, me mesatare, të kthe, pa pra, dhe ka një gjë. Të mbush më ndje që ka shifra zaktopuzit. Jo, e kam të kjo, duke bërë një analizë të kësaj natyre, sepse ka mjaft ekspert, ka mjaft institucione, ka mjaft shkolla, ka mjaft doktor, ti bën studime të saj natyre, dhe nxjerr konkluzione. E di si u arrit ulja e TVSH-s? Qeveria thiri grupë ekspertës nga Harvardi, dhe ata ja plasën surat, ja ku jeti, ja ku është gjithë rajoni, dhe ne bashkunua me ta, kam qenë në Ministrit Financave dhe kam informacion të plotë, sepse në atë kohë kam punuar Ministrit Financave. Atëre, unë si një nxënës i mirë, mbajta shënim çdo gjë që ju thatë. Dhe, duke që që këndvështrimi që ne kemi zgjedhur për programin sot është këtej, ja këtu lart, është problemet dhe përfitimet. Në problemet, unë mbaj tashnim nga gjitha ajo moria gjërave që ju thatë, në mënyrë të shpërndarë, në mënyrë të përmbledhur, mbaj tashnim. Rritja e çmimeve që vjen nga për shkak të shtrëngtimit të lekut në raport me euron, por dhe për shkak të shtrëngtimit të çmimeve në total për shkak të inflacionit. Kjo prek kryesisht kosovarët, pushuesit nga Kosova. Aftësit akomoduese që lidhen me kontratat, të cilat me kompani të ndryshme nuk mund të bëhen përveç se në zonat e Shqipërisë që kanë numër të lartë shtretërish, njësi akomoduese që është Golemi, Durrësi, deri diku Vlora, për ndryshe në qytetet dhe në vendet tjera si Saranda, Korça, Kudiu, Gjirokastra, kjo do të mbetet në kuadër turizmit individual. Jo, Saranda është brenda... Ska njësi të mëdha akomoduese Saranda. Pavarësisht kontrata ka. Deri diku, dhe ka kontratat të gjatë. Ndërko, është mënyra se si vinë këta turist në vend, Ajolti Çaçi për pare se të bëjë kryetar bashkije, më thaur e tha ku do shkojmë, ta se ne një aeroport kemi, pra ndaj dhe nevoja për të bërë aeroporte, ndoshta politika bën pak humor me aeroportet, por duhet kuptojmë një gjë që aeroporti është, do më thëmë, kemi vetëm një aeroport, i cili është zgjeruar dhe vazhdojnë e vazhdojnë zgjeruar, por nuk mund zgjeruar pa fund. Në fakt, ka qenë kontrata koncesionare atë i aeroporti që ka penguar hapjen e aeroporteve të tjerë të vegjël ndërkombëtare. Ose edhe zmadhimin e tij. Dakor? Kështu që ndoshta aeroporti i Vlorës që po bëhet do të cilë një loj... Po kemi problemin e lëvizet që Zotit Zaktopuzi e tha, që si lëvizet në këtë vënd, ta mbaroj qëfar ju thatë, më falë, kemi atë që tha Bartë Sidara, se raporti hyrjeve me fjedet, kemi 7 milion turista, po kemi vetëm 2 milion veta që flënë, që bënë, që delë prapë të këmi nga gjërat që ju thatë, që kemi të ardhurat në të ultra përfrym nga turizmi në rajon. Nëse imbajta shënim, po, dhe 7% në origjinë shqiptare, 14-17% në rrugë erore, vetëm 6-7% në rrugë vetare, tjerët me rrugë toksore, me ato furgonat që njësën nga kazajtë. Ka një problem. Dërkomtarët kanë sa metoda i zgjedhin, sepse kjo është si pune një dhore. Për ta lyre... Dhe modeli turizmit që duam është një gjë që është afat gjatë. Tani dalim të modeli turizmit. Pra këtuja problemet, ose fakti i saturimit i të ngopjes që ka të bëjmë me e kam këtu, ku e kisha shnuar, se e kisha shnuar, të lumi kapacitet mbajtëse. Të lumi shales, që thatë ju, të tjera, pra që janë zona me një loj, janë të brishta nga ana e ekosistemi. Një ndërhyrje vogël, është kollaj, pra ku duhet dalë ke logaritë, ke strategjitë, ke këto,
është bërë para 10 vjetësh fizibiliteti e aeroportit Vlorë. Kanë qenë gjermanët dhe kanë nxjerrë jo rentabël si aeroport. Pra ti si qeveri, pavarësisht se po bën një aeroport, po duhet mendosh si do ta solucionosh këtë aeroport, sepse një aeroport nuk mund të rihap për 3 muaj. Ose do ta kthesh si aeroportet e Malitzi. Siç bën Maqedonia Veriut, e cila subvencionon aeroportin me 5 milionë euro në vit, në mënyrë që ti të shkosh të hypësh në aeroportin e Shkupit për të bërë turet tënde private. Pra, të gjitha këto strategjit bën nga ekspert dhe i thonë, dhe është domosdoshme që të kesh dhe një aeroport të Saran, po do duhet dish që ti do ta subvencionosh atë aeroport. Dhe këtu ka qartë. Këtu ka dhe një gjë tjetër. Ai Sarandës kanë përshtypjen se do të jetë një aeroport jo janë lokal, pra Sarandë që lokal janë lokal, janë lokal. Janë turistik. Zogu kishte 12 aeroporteve, ne po flasim sot për një aeroport. Do të jetë për më shumë për çatera private. Ne kemi këtë strategjinë për të është deri në vitin 2030 strategji infrastrukturës, në të cilën përfshihet siç thatë ju aeroportit, do shtohet me 1.2 kilometra aeroporti Rinas, sepse nuk mund të ulen avionët e mëdhej në Rinas, po do ulen te aeroporti Bexhet Pacollit. Ndërkohë që janë tre aeroporte të tjerë siç u përmendë që janë lokal, Korça Gjirokastër. Ai aeroporti Bexhet Pacollit, ai i Vlorës? I Vlorës ai e ka. Ai është pronari dhe e menaxhon. Sa ai është më i kap gjatësi pistë më të madhe se sa Rinas. Po patjetër, ai është ndërkombëtar, patjetër dhe e ka marrë menaxhimin, e ka marrë Myniu. Pra bëhet nga gjermanët, nuk e bëjnë as shqiptarët asgjë. Edhe paketën e aksioneve që kishin turqit e ka marrë prapë zoti Pacolli. Po e kam fjalën që përveç këtyre investimeve që janë në strategji, unë për shembull habitem dhe i them dhe biznesit që duke qenë se vërtet është sezonal turizmi tani, edhe vërtet nuk shtrihet, po a kemi mundësinë që njerëzit që kemi në Shëngjin, ti çojmë anije në Durrës dhe nga Durrës ti çojmë anije në Saran. Si duhet ta bëjmë ne këtë trapat strapacimin, po e them tani se ton duhet që të vuajmë në këtë rrugë, shiko, për të shkuar në Shkodër duhen 3 orë, miku im. Për herë të parë. Unë nuk i ki dot në Shkodër vetëm për shkak të rrugës, nuk i ki dot. Për herë të parë dhe të fundit kam udhëtuar me anije nga Durrësi në Vlorë, kur është përuruar petrolifera dhe ata udhëtuan me anije me një nga delfinet për të vetëm arsye që ambientalistët kishin dalë dhe i kishin zënë prit në një farë mënyre këtyre që do të vinin për të përuronin petroliferën. Dhe kam qenë në një isha gazetar, do të shkoja të bëja aktivitet, si përfundimin kronika nuk u bë, po unë shijova një udhëtim qyl në ashtu. Unë e kam bërë me Lavi Kingën, që është mbyllur tani. Dhe në qoftë se kisha mundësi të ikje me Lavi Kingën dhe të shikoje bregun këtë, mos shikoje nga krau, po të shikoje bregun këtë. Ka falimentuar, nuk është më? Atëherë, Lavi Kinga ka funksionuar nga 93 deri në 2000, pastaj filloi kualitetin e marrë. Qeveria detare shpresa se ka një. Në këtë moment që flasim, nuk ma quajnë reklam, nuk është reklam. Jo, nuk është, funksionon. Është kompani norvegjeze me bashkëpunim me shezi shqiptar, ishte një shah në atë kohë. Ideja ishte udhimeve brenda vendit, nëse udhimet ka Shqipëria, për në Itali, në Bari apo në Bari të Malit të Zi, kushtonin të themi atëherë 110.000 lireta. Kostoja e karburantit ishte shumë e lartë, ishte njëjtë përsëri për të vajtur nga Durrësi deri në Sarand në këtë drejtim. Pra shqiptarët nuk e kishin mundësi në atë kohë të bënin këto udhime kaq të shtrenjta. Ndërkaq ne shohim që turisti shqiptar ka ndryshuar komplet mënyrën e sjelljes, po marrin chartera, po marrin barka, jahte me qira me çmime shumë të larta dhe që mund të ma thoni sa mund të kushtonte një udhim nga Durrësi në Sarand me anije? Atëherë keni një ide se sa mund të kushtonte me çmime të sotshme? Nuk është ky transport, nuk funksionon. Nuk është ky, nuk funksionon. Po mund të bëhet. Nëse do të ishte, nëse unë them që do ishte më i lirë se sa transporti rrugor, për shkakun e thjesht siç u thash të vonesave të jashtëzakonshme dhe të qendrimit në trafik me orë dhe pa orë. Unë ta llogarisë sa më shumë kushton mua të shkojmë në Sarandë, pati ardhi. Them që duhet ishte te 50 euro po. 50 euro personi. Po. Mendoni tani që nëse 50 euro personi është shtrenjtë. Është shtrenjtë, po nuk po flasim për 10 veta, po flasim për 300, po flasim për 3000. Dhe ai që merr përsipër që të bëjë një investim të tillë, sigurisht që ka investim jo gjithjetor, mbase mund ta ketë gjithjetor, por nuk i ka kapacitetet, kurse për periudhën nga maji deri në fund tetor, apo qoftë edhe 15 dor kur mbyllet sezoni turistik në Shqipëri, ai del rentabël. Pyes një ekspertët që merren me këtë punë. Deri rentabël, por me çfarë çmime? Me 50 euro? Jo, ka, jo me 50 euro. Mos nxitohemi se transport detar të gjitha vendet kanë vetëm me ishuj. Nuk kanë brenda territorit. Mos nxitohemi. Kanë kosto pra e kësaj. Janë kosto. Shikoni Vlorën sot. Shikoni Vlorën. Kam bërë një llogari. Po, shikoni Vlorën. Për interes personal kam dashur të bëj një llogari për vendosen e një tragedi të tillë për në Korfuz, një 10 vite më parë. Është e pamundur. Është besnik.
del shumë shpejt. Ke katër linja, ke katër linja që dalin nga Vlora dhe shkojnë Karaburunde në në Sazan. Tani, shiko. I ke parë se kanë në shpenzime? Është tjetër gjë, lëvizjet e shkurtra. Për shembull, un jam me ty për sa i përket lëvizjes nga Korfuzi në Sarand, rruga është më e shkurtër dhe kushton shumë më shtrenjt bileta sesa nga Igumenica në Korfuz. Bileta vajtjardhje Igumenic Korfuz shkon 10 euro, ndërsa bileta vajtjardhje nga Saranda në Korfuz, që është rrugë më e shkurtër, kushton më shtrenjt. Pse ndodh kjo? Pse ndodh? Do ta themum pse ndodh. Do të futemi pastaj tek taksat ke... Jo vetëm tek taksat. Sepse nuk e kemi ende konkurrencë, saktojmë dy veta që të merrem me këtë punë dhe nuk lejojmë më njerëj të hyjë në treg. Këto barierat për të hyrë në treg të ne janë të jashtëzakonshme. Janë dhe taksat. Është ajo që ndodh te zakota me të drejtë që duhet subvencionuar, nëse thuhet që subvencionohet, kur thuhet që subvencionohet 5 milionë euro. Jo. Po të thuash që subvencionohet 5 milionë euro një raport për ta qenë efektiv, ti duhet të thuash çfarë bëhet sot me Kuksin. Çfarë bëhet me Kuksin? Çiko, nuk është njësoj aeroporti Kuksit me aeroportin e Sarandës. Në Kukës po të shkosh në një territor prej 30-40 kilometra vetëm një hotel ke. Në Sarandë. Nuk e kam nevojën të qëndrosh, po them shko në Kukës për të marrë transport tjetër, për të ikur Kosovë. Në asnjë vend nuk është aeroporti i jo i vendit të caktuar. Pra, nëse ne do diskutojmë aeroport në Sarandë, në Sarandë numri i shtetërve e te i kalon nevojën e një aeroporti minimal, e një aeroporti... Ishtë kërëtari bashkisë e Vlorës? Shqo të qanë ndodhë, për shumë, Maqedonia e Veriut subvencionon turistët. Malizi subvencionoj, subvencionoj turistët të Izraelit dhe ti mori ty. Dhe më të qa për ndodhë, aje shikon tregun dhe ti më mirë investohë. 50 euro për e turistët? 50 euro dhe merë 500 euro nga turistët. Dhe më ka loj, loj me to. Pra ndaj për e strategji a fat gjata. Kjo nërë diskutuar, kjo debatohet me biznesët. Pra ndaj dhe unë jam gjithmonë i paknaqur se temë, të gjithë bizneset e kemi këtu, të gjithë kanë investuar, po të shikosh shumë në investimeve është kolosale, po nuk ulemi do të që të kemi një mërus për bashkët. Shikot që do të ndodhe i vitin tjetër në nëse hapen, ju jepet viza Kosovës. Qëfar do të ndodhe? Ata i kanë gati... Kështë të kisha pyet, qëfar ndodhe? I kanë gati infrastrukturën rrugore për të dalë në Greqi. Në autostradat. Shumë herë më shpejdo, autostrada është me 130 km. Të ndërruar të leshikues, nga një anari i vidit arshëm, Kosovarët, shtetasit e Kosovës, qofshin ata shqiptarët Kosovës, apo qëfar do komësie tjetër që kanë atje, mund të thërën pa viza në vendet e apsirës Schengen të Bashkimit Europian. Që do të thotë? Ata janë të lirë të mos vinë më vetëm në Shqipëri, po të shkojnë në Greqi, si kurse po thotë zoti Zak Papuzi. Në Maltëzi kanë shkuar se nuk është pjesë e Shengenit dhe nuk kanë pasur probleme për të lëvizur, dhe në Turqi kanë shkuar sepse është nga të rallat vende Turqia që i lejon të lëvizin, sepse ua një pashaportën dhe pa viza. Problemi është që tani ata mund të shkojnë në vende si Greqia. Ka një lloj çudie se ju thoni Greqia. Greqia është një nga vendet që nuk e njeh Kosovën, po është vendi i hapësirës Shengen. Që do të thot, ata edhe sot nuk e njësi vënd, për u një pasaportën. U a një pasaportën. U a një pasaportën dhe u jep viza sot. Shtu që... Nese kur të jep pa viza, madje, Ksamili dhe Saranda do ketë më shumë pushus nga Kosova se satani. Se? Sepse rruga më shkurtër e tyre është më... shkurt në përmjet Greqisë. Dalin në Igumenicë. Dalja nga Igumenica shumë më e shkurtër për ta se sa dalja në përmjet Shqipërisë. Po pra po, derin Selanik aji e ka shumë herë më të shkurtër rrugën, e ka gjysë për gjysë. Dhe problemi që ndronë... Edhe Selanik Igumenice ka autostratë kompe. Tre kënci Beograd, Shkup dhe Prishtinë, me Selanikon është kompletuar me gjitha infrastrukturën me 130 km në orë. Kështu që është e rrezikshme. Dhe mund të them dhe këtë, që fundjavat në Greqi, Selanik, i shef me targa Kosove, supermarket dhe targa Maqedonse. Nëse kosovarët ankohen që çmimet në Shqipëri janë rritur, sepse është rritur, është e kursit këmbimit euro-lek, po plus edhe çmimet nga inflacion janë rritur, kush do të shkojnë në Greqi? Edhe çmimet në Greqi janë rritur.
Po pra, po kush do shkojnë në Greqi? Shkoj që po flasim, deri tani Kosova përdor... Apo neve kemi marrë një pjesë të pushuesve nga Kosova me të ardhurat mesme të ulta, ndërkohë që dhe në Kosovë, si në Shqipëri, apo kudo tjetër, në Maqedoni, të Veriut, ka një shtres të mesme të lartë, që e kanë mundësinë të shkojnë në Greqi, dhe do shkojnë të shojnë se se kanë marrë. Madje, në Greqi mund të gjesh me çmime të ulta, edhe më të ulta se sa në Shqipëri. Ka për shembull, si janë të dy në një gojë, për shembull, po se janë tregun, janë tregun, është normal. Do jap një shembull, një çmim me 140 euro mund të shkosh në Korfuz, autobus, dy net fjeti, all inclusive në hotel me tre hyje. Pra të gjitha të përfshira. Çka gjen në Shqipëri? Duke përfshir. Do gjen në Shqipëri. Transportin me autobus, transportin me traget, fjetjen, mëngjes drejt darkë, pije dhe shëtitjen në Korfuz. Pra me 140 euro çdo gjë e përfshir. Pra, në Greqi gjenë çmime të lira, nuk është se nuk gjenë. Kjo e përgjigje pyetjes pse pesimist shqiptar lëvizin në këtë drejtim. Sepse kanë jo pesimist çmim. Ka një raport shumë të mirë. Domthonë ke më shumë se sa numri i popullsisë. 500.000 për nga janari deri tani. Pyetje për Bardhë Sedara, sepse qeveria fërkon duar dhe thot se mund të ketë edhe politik brenda, mund të ketë PR, mund të ketë, po nuk e di, unë nuk e di pse, po ju pyes, se ndoshta mund të ketë dhe një arsye ekonomike brenda. Pse qeveria fërkon duar dhe thot, urit numri i pushuesve. Pse me të drejtë, dhe unë po tisha do ta bëja, kryeministri apo ministria kulturës i bëjnë postojnë çdo gazet që të huaj që shkruan për Shqipërinë dhe që nuk ka asgjë të keqe në këtë rast. Normale. Ai është promocion. Bile, më përpara ne kemi paguar 300.000 euro për të bërë promocion. Po, të CNN-i, reklama më nga nuk paguajmë, se e bëjmë falas gjermanët edhe me ratë, po Shqipëria fërkon duar për një arsye. Sepse tyrat fiskale që vinë nga turizmi plotësojnë një pjesë të jashtëzakonshme të nevojës që ka buxheti i shtetit për para. Dhe pikërisht ky kontribut që japin operatorët privat turistik me atë që u thash me sakrificën e madhe që bëjnë, i vjen qeverisë si çështje ambitoshtë. Pra, qeveria planifikon që do kem kaq të ardhurat dhe kur e shikon që të ardhurat që vjen, ju e shikoni që ne raportojmë pothuajse çdo muaj, çdo tremujor, unë jam e detyruar të raportoj shifrat e Ministrisë së Financave, tregusit të konsoliduar fiskal dhe zgjedh pjesën që sjell turizmi. E shikoj te Banka e Shqipërisë, e shikoj te Instati, e shikoj te qeveria. Dhe them që të ardhurat që vijnë nga turizmi, që janë që nga punësimi, se këta paguajnë sigurinë shoqërore shëndetësore, flas për ata që janë të rregullt, flas për ata që janë korrekt dhe të sinqert me shtetin. Dhe të ardhurat e tjera që vijnë pikërisht nga ky treg zënë një pjesë të konsiderueshme të rëndësishme. Ju thash 17% prodhimit të brendshëm bruto. Ju thash gjithashtu 364.000 njerëz të punësuar, direkt dhe indirekt. Zaku ka hotel, po Zaku ka nevojë që ta furnizojë hotelin. Edhe i gjen mundësi që ta furnizojë. E njëjta gjë mund ndodh në Golem, e njëjta gjë do të me besnikun për ata që punësojnë kështu me radhë. Pra, krijohet ky treg i cili sjell të ardhurat. Bota është zhvilluar me këtë gjë. Turqia është zhvilluar me këtë gjë. Greqia po ashtu është zhvilluar. Malinezia keni lider në rajon vetëm për këtë arsye. E vetmja gjë që mungon këtu janë incentivat apo lehtësitë që qeveritë shqiptare pa përjashtim në 30 vitet e fundit duhet të afrohen këtij sektor që quhet sektor prioritar. Do ta quajmë prioritar turizmin, do quajmë bujqësinë, këtë do quajmë se ne ende nuk kemi një model ekonomik që themi ky sektor duhet favorizuar. Dhe kur i thua qeverisë, ministrive me radhë që duhet ta bësh të vëshën 6% akomodim. Po, atëherë kontrolloje, duhet ta bësh në shërbime 6%, kontrolloje, bëj 6%. Vetëm në momentin që u bë 6%, nuk kam qenë pjesë e Ministrisë së Financave, qeveria shqiptare humbi 30 milionë euro. Kur TVSH-ja nga 20% ul në 14% sepse njerëzit duhet të kontrolluar, administrata duhet të funksionojë, drejtoria e përgjithshme e tatimeve duhet të funksionojë. Në Shqipëri nuk funksionon dhe kjo është pasaj ajo pjesa që të duken sikur janë të tërë të ndeshëm, por në fakt një pjesë e mirë përfitojnë. Dhe siç e thash, pjesa më e madhe e akomodimeve turistike nuk paguajnë asnjë qendar sot në shtet. Dhe kur thot drejtori i përgjithshëm i një agjencie, s'dua ta përmend emra se s'kam qejf që të merrem me të, që në këtë moment ai thot mjafton që ju të paguani 900 lekë, 900 euro, 40 euro dhe jeni shumë të nderuar me mua. Jo, 900 euro duhen paguar 100 euro se ka që detyrim. Edhe pjesa e informalitetit që është shumë e rëndësishme, pjesa Airbnb që tashmë ka vetur, nuk e di se sa është tretër, është njerëzit më fal në thonjë za, po ju mallkojnë që po thoni që ai që fut në Airbnb për sa mund të fusi në Airbnb të paguaj. Jo, ku t'ja japi? Çfarë të paguaj? Atëherë, është një rregull, domethënë ti mund të duhet të regjistrohesh në Airbnb, duhet të regjistrohesh në tatim taksa, duhet të deklarosh ato që janë, por një pjesë ata që japin në Sivota me Airbnb
i paguajnë gjyshtet grek? Një pjesë e madhe tyre nuk paguajnë gjyshtet shqiptar, për fat keq. Jo në Sivota, Sivota është në Greqi. Ata që e bëjnë në Sivota. Po marrim analogji. Paguajnë, paguajnë. Sigurisht një vit paguajnë. Mjafton një taksë vjetore sipas numrit të dhënave që ke. Ju që jepni, ju që jepni në Sarandë, në Vlorë, merrni një vit. Kujdes se do t'ju vinë tatimet edhe. Jo, duhet një, si kur një tekst minimale. Sistemi tatimeve të bashkisë, të komunës, janë perfekt, sepse me atë mbajnë. Në çdo shtëpi që do shkosh në Greqi, mbrapa derës, apartamentit, ke çmimin minimal dhe maksimal që mund ta paguash ti. Pra në rast se shkohen aty që kjo shtëpi jepet 60 euro në ditë, ti mund ta kontrollosh dhe thua, ore, pse më ke marrë 80? Domthonë ty shteti ka përcaktuar. Po vajti Olti Çaçi tu mbledhi Sarandidve se ata nuk e quajnë ata. Jo, ata detyrë ka, pa ata detyrë ka. Kjo do të kemi të kemi. Dgjoj, kjo do vinë një ditë. Po jo, mor nuk është pse duhet të vinë një ditë, mor atë detyrë ke. Kemi problem. Zakto Puzi, po ai ketë çarçi neve prodhojmë rakite, shesim nuk e kemi. Ka kur është bërë këtu në Francë, ka parë për atë pasur zhurmë të madhe. Them se kam 2 muaj që merremi me këtë punë. Çfarë çan do? E diu që merresh me këtë punë. Po të analogjia është ti në një vend si Shqipëria, ti bën produkte, qumshti, bulmeti, po sidomos rakin, që shteti ka mbi këto, zotria di më mirë, mbi këto produktet e fort, akcizën, ka akcizën, mbi alkoolin dhe mbi dhe, dhe kur vjen puna ti e bën dhe ma shpjegoj. Me shpes lave, pra. Por unë nuk jam për informalitet, po jo, jo, e kam, s'qalon gomari nga veshët. Nuk me pnudi me financimet e bëjes, në bashkëpunim me shoqatën tonë, bërë një studim 6 muaj në fund vitit 2022. Dhe nxori, 47% e subjekteve që janë dhe shesin në përmjet motorave ndërkombëtar, që janë të identifikuar, që punojnë me kartë krediti, e kupton që ai do ta derdhë detyrimisht në bukingo, në bankë. Po ai që punon me kartë krediti. Po e ke nuk mund të rezervosh dot pa derdhur, pa identifikuar. Po rezervon mos zotri pa kartë krediti një herë. Në mënyrë absolute. Si do paguash? Si do paguash? Nuk ka një. Ke është tjetër gjë. Po ti identifikohesh si person i aty në sistem. Nuk ke. Je në sistem. Parsedare si mos më tregoj gjë që di. Në sistem, po e di më mirë se po jeni në sistem pra. Po e di më mirë se booking si ka operator sa të duash i punojnë këtë po themi ne. Punojnë pa kartë krediti. Ne këtë po themi. Më dëgjojnë se saktë. Ne këtë po themi. Edhe një herë, ju më ju dëgjoj, po mos më thoni për një gjë që e di. Që kanë plot në Shqipëri, punojnë përmes booking pa kartë krediti. Ta në Shqipëri, po dhe në hotelet e shkuar. Mbarohet, lutem. Shkoj edhe një herë. Lutem, më fal, ndjes. Jo, shkoj. Po mos më thuaj kartën e kreditit si kush. Po jo, pra që ta kuptosh sepse ne merrim për ditë me këtë punë. Bukimi në përmjet Airbnb, sa më bukin, apo kujt do ti... TripAdvisor, shumë si ka gjithë, po. Jo, qëfar do? Ka një sistem i cili do të raportosh për dhënat e kartës, do të kontrollohet që ti ke të ardhur apo nuk ke të ardhur brenda në kartë. Ne mos paguash në lajnë, po të dhënat jep. Do të paguash në vënd, cash, apo do të paguash me kartë krediti, si duash ti. Por ti je identifikuar në këtë, në përmjet sistemi, pra, po të hapës tani... Ti kush? Objekti Hasan, i cili ka hapur një llogari në booking.com apo në Airbnb, është identifikuar se po të hapësh ti tani, ke 8500 subjekte, ndërkohë që janë më pak se 4000 që paguajnë tatime. A ka gjë më thjesht? Edhe një herë, edhe që ta kuptosh. Pra, që ta kuptosh, pra. Parisi ka marrë 32 milion euro gjob, i ka vënë booking.com, se nuk i dha të dhëna e regjistruara. Në rast se ti ke bërë një regjistrim me booking dhe nuk e ke anulluar, ti je i regjistruar në booking dhe booking është i detyruar t'i japi shtetit ton informacion se sa veta kanë fjetur dhe sa të ardhura kanë siguruar këta. Dhe ti në përmjetësajnë vet taksa. Ne nuk e kemi bërë këtë dhe u kanë një luftë 2 muaj, sa detyrova Ministrinë e Financave, që t'i kërkoj bukinit, që të identifikoj bizneset me një nip të hapur, që je efektiv apo jo, në mënyrë që ai i thotë... Kurse po thoja që ke plot individ të cilët punojnë për mes booking, pa pasur nipt. Po pikrisht pra shteti jon, ç'a po them pra? Pa pasur nipt, pra. Jeni në tinte. Shteti jon nuk i ka kërkuar. Nuk është e rëndësishme. E rëndësishme është të raportohet, të raportohet ajo që në fund sa shitet. Tani këtë javë shteti jon ka bërë kërkesë zyrtare tek këto subjekte të rëndësishme që të identifikoj nëpërmjet niptit subjektet shqiptare të regjistruara dhe nëpërmjet kësaj ti je në gjendje ta kontrollosh këtë subjekt si sistem finance. Po kur është i regjistruar në Greqi dhe jep një shtëpi në Shqipëri.
Jo, s'ka, ti ke vëndodhin, i ka të gjitha. Vëndodhin, pra vëndodhin, po pronari është në Greqi. Po le të jetë, do hapi llogari këtu, se po hape... Ku është objekti? Objekti? Çfarë llogari do hapi? Do hapi një llogari, do paguaj, pra, do paguaj detyrimin që ka qofte për bashkinë, pra taksën e bashkisë minimalisht. Të cilat janë 1 milion e ca, 2 milion, 5 euro. Taksën si turist, pra 1 euro në ditë. Pra ju po mendoni që zotria thot, është një drejtor thot në Ministrinë e Financave që i thot subjekteve të regjistruara, aman deklaroni më pak se s'ua mbledh dot. Dhe ju po thoni që shteti po mbledh individë privat. Tani gjëra që klasin... okay, inshallah më bëhet, inshallah unë ore unë them sa më shumë para për këtë shtet dhe ti përdorin po kam frikë. Jo, nuk është për këtë shtet. Problemi është i vesh subjekte të tëra në një nivel, mos i jeni njëri të fitojë dhe tjetri mos fitojë. Kjo është bërë. Dhe vetëm një letër të Ministrisë së Financave bëhet. Në qoftë se plotësohet ajo që kërkon Zaktopuzi, që të lutem dërgoj një letër Bookingut, dhe i thuaj, më jep listën e nipteve shqiptar. Jam dakord, Zaktopuzi ka hotel Endri, s'ka hotel pse Endri, mos paguaj që shteti Zakut paguaj dhe Zakut paguaj. Ne kuptojmë mërzitën, se kjo bën diferencë midis shumë. Jam shumë dakord. Po këtë mund të kanë dhe qytetet më tha, e kanë gjithë qytetet dhe kanë ose jo të gjithë shkojnë dhe kanë sikur një formaliteti ekziston dhe në Itali dhe në Francë hapi me. Edi çka ka paguaj. Ai maksimumi do paguaj 1 milion e 200.000 lekë të vjetra taks bashkie, pra do të ndihmoj vendin e tij për të pastruar, për të bërë dhe ka për të paguar 1 euro taksën e që paguan turisti vet. Dhe afatori turisti. Do të afatori turisti. Kaq është. Pastaj pjesa tjetër. Di raste të individëve të cilët mbasi heqin të gjitha shpenzimet, ungelen apo sungelen 7.000 euro. Nga këto 7.000 euro ti thuaj t'i japi edhe 1 milion bashkisë edhe pastaj. Por fajtëni ti po bën biznes, tani e paguan energjinë si mund ta mund financoj shteti, jo më mund financoj se do të shtëpia pensionist dhe ti tani konkuron se ku është e keqja këtu këne. Pra shteti duhet bëhet. Faleminderit, ishte kaq i qartë. Jo, po. Pra shteti duhet jetë lojal me gjithë bizneset. Çfarë ndodh? Ti ke dhënë investitor strategjik mes të Tiranës, pra ai tani ka pa taksa. Po duhet pranoj një gjë, më fal që ta mbaroj se është rëndësishme. E di se ç'do të thuash, po ja të them vetëm një gjë. Kjo vjen nga një lloj tradite. Unë jo më kot përmend apo gradecin dikur. Edhe në kotën verit, e kur nuk kishte ose një hotel kishte, një turizëm kishte pogradeci, e nxiste qeveria në atë kohë që njerëzit të shkonin në shtëpitë e njëri tjetrit. Unë mbaj mend që kemi bërë pushime 3 ditë në Gradec. Si kishe kushuri falso. Si kishe mundësi financiare. Pra ti do vete tezet ajo që s'ishte tezet ajo jot. Ti më uskam. Po s'kishe një hotel turizmi kishte Enkelana. Po di, pra që të gjithë shkonin në shtëpi. U kërkonte shteti këtyre të paguani? Po ishte funksionim tjetër. Jo, pra nuk po flasim për dy sisteme të ndryshme, kohore, sociale, ekonomike. Po dua të them që ka një lloj tradite. Nuk po them që e ke gabim. Jo, nuk është çështje tradite. Po them që është e vështirë. Atëherë mos hajde të kontrollosh mua si hotelit që un kam 20 certifikime. E kupton? 20 certifikime, të cilat janë nga 1 deri në 3000 euro. Dhe këto 20 certifikime janë për të mbrojtur konsumatorin. Pra që ti të jesh i sigurt për jetën, që ti të kesh dhe nëse të ndodhi gjë, i paguaj unë të të marrë të çojë në spital, dhe nëse ti je në shtëpi, që mund ndodhi çdo gjë, edhe mund të vinë të vrasin, nuk mban asnjëri përgjegjësi. Se do dalësh se do thuash si puna e këtyre të parcelave me kanabis, nuk e di se kush e ka. Po ç'është logjika kjo, po nuk e di se kush e ka. Dhe kisha ke kjo tjetër. Pra ti bën investitor strategjik, mund të jetë një person ti ke gati gjysmën e bregdetit të pazën. Pra çoe, ky investitor strategjik ta zhvilloi zonën, të ndërtoi hotele, resorte, jo të ndërtoi në Tiranë. Besniku shumë kritik. Të marrë 6% për të gjithë aktivitetin, pra edhe shërbimet, edhe ushqimin, edhe fjetjen, edhe seminaret, të mos paguaj edhe taksa 10 vjet, të mos paguaj edhe taksi infrastrukturë dhe të konkuron ty, që ke 30 vjet që rropatesh edhe pa ujë, edhe pa drita, edhe me gjenerator ke punuar. Pra kjo nuk është normale. Dhe ne po themi që të vijnë gjithë në balans, sepse nuk jemi më në vitin 95-96, ku mund të lejoje se njerëzit do të kishin mundësi të siguroni bukën e gojës. Tani je kërkon një turizëm elitar, domthonë duhet bashkëpunojmë në mënyrë që qeveria me biznesin t'i hapi rrugë dhe turizmit elitar, dhe nuk mund të flasësh dot për turizëm elitar, po nuk mbaroj po themi aeroportin Saram apo aeroportin në Vlorë, sepse një turist elitar nuk mund të thoj 4 orë me makinë, sepse quhet
jo normale, absurde. 25 minute, 25 minute. Nga destinacioni. Se dhe ne ku na çonin në Antalya, zbrisnim në, më fal, në Alanya, zbrisnim në Antalya dhe bënim 200 km për të shkuar në Alanya. Po, po, ka aeroport në Alanya. Varet nga zgjidhja që bën. Varet nga zgjidhja nga kosto që ka bërë ai. Ka aeroport në Alanya. Tur operatori na ka çuar në Antalya, që është operator. Ka zgjidhur kosto më të lirë se përballon do të sepse Shqipëria e ka të pamundur si vend gjenerus turistësh të mbaj 3-4 aeroporte në destinacionin e Antalyas. Dhe zgjidhet është e pamundur të mbushen. Që është më i madh Antalya dhe i shpërndarë. Dhe pasaj bëhet me zgjedhje. Don vërtet të shkosh në Alanya. Që mbas erës parë kam shkuar më në Alanya, e para njerëz se deti ishte mizerie dhe e dyta se ishte larg shumë. Është 45 minuta nga aeroporti më i afërt. Ti duhet të zbresh në aeroport dhe në një orë është e pranueshme. Më pas pastaj është por ai thotë që ti zbrit në aeroport dhe merr tramvajin, po e ke tramvajin, merr metron, po ke metron, merr taksin, po ke taksin, merr shuttle-in, po ke shuttle-in, se ne as sa këto si kemi. Ke të gjitha mënyrat. Si licencë të marr. Po të bëjmë një analizë. Rajoni më falë, ndër prezantim një moment. Të nderuar miq, kemi vetëm 8 minuta në dispozicion. Menaxhojeni kohën si do. Jo, po flas më fare. Bollën ndër privatzaku pendefaja për ta ngasmuar, që të gjithë ata që ta dëgjojnë dhe të kuptojnë. Jo, jemi në një situatë që rajoni është konkurent shumë i fortë. Malizi, Kroacia janë lider në turizëm dhe kryesisht po zhvillojnë turizmin elitar tani. Ne jemi po marr shembull Kroacinë me Shqipërinë. Kroacia ka dy fishin e sipërfaqes së tokës, diku 54.000 metra katror, po 70% e ka vetëm shkëmb. Siguron nga turizmi 12 miliard euro deri në 13 miliard euro. Ti siguron vetëm 2 miliard euro. E kupton ti 6 herë më pak. Pse? Rendimenti, shfrytëzimi, kapacitetet, janë të gjitha këto që e bëjnë një vend të siguroj të ardhura dhe të arri deri në këtë moment tani që thotë nuk i duam më këta turist. Nuk i duam më këta, sepse dua këta të tjerët, se çan do turizmi elitar siguron do të konsumon vetëm 2% të kapaciteteve akomoduese. Por një turist elitar në Europë konsumon 45.000 deri në 50.000 euro në vit. Pra çi do këta që konsumojnë 300 euro në vit. Çiko duhet kemi disa gjithnjë fillon në gjithnjë fillon nga fillimi, nga statistikat, po ta fillosh bisedën. Sepse ne dëgjuam shifrat e llogaritjet e gjitha që bëhen. Harrojmë që ai 70% që vjen si turist dhe që është me origjinë shqiptare, llogaritet si turist sepse ashtu duan statistikat dhe ashtu. Metodologjia për llogaritje statistike. Por ai është turist faktisht. Por, eksakt, ai nuk sjell, nuk konsumon hotel. Kështu që s'ka pse çuditet kush pse numri i netëve është i ulët, pra nuk konsumon hotel, vjen del në Greqi dhe hyn prap e numrojm dy herë. Që jeton në Francë. Hotelet tani janë vetëm me shqiptar. Kur vjen në Shqipëri, nuk rrimën as ke vllaj, nuk rrimën. Te mami. Ja. Te shtëpia vet, domethënë. Problemi është që ai është dikush që konsumon. Pra, domethënë, në këtë sens, nga ana metodologjike. Jo, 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 jo. Shiko, metodologjia. Turist është edhe pa firmë. Kuptoje, kuptoje. Unë nuk thash se nuk është turist. Je turist. Po ky tip turisti që kemi ne dhe që na shtohet nga viti në vit duke shtuar emigracioni, duke u naturalizuar ata që shkojnë andej, ne na shtohet shumë ky numër turistësh, por që nuk konsumon produkt turistik. Pra nuk konsumon produkt, jo nuk sjell të ardhurat. Sjell më shumë remitancë, sjell më shumë remitanca, po mirë, konsumon. Tek fundit, qëllimi i turizmit, a është e ardhurat? A nuk është ardhurat? Pra, a nuk është të sjellit para në këtë qarkullim më shumë po, para në? Po, si është më mirë të vi ai do vi se do vi. Apo të vi një tjetër që të shkojnë hotelet paguaj 50 euro nata. Apo 100 euro nata. Po shiko, këto nuk e përjashtojnë njëra tjetërën. Vllai im, nuk po thon të përjashtojnë. Vllai që të cilët kanë shkollë të tyre. Një minutë, një minutë, një minutë, nuk e përjashtojnë. Hotelin e Zakut, zoti i Zakut prapë por kur themi, por kur krahasohemi me vendet e tjera, ne që kemi përqindje të lartë shqiptarës që na vijnë si turist, dhe kur themi Kroacia që ka, le të themi, 8 milion turist, ai ka turist. Turist që shfrytëzon struktura hoteliere. Eksakt. Kjo që sjell të ardhurat. Jo vetëm.
Kroacia ka një të veçantë, Kroacia duke mos patur pikërisht të kapacitetin mbajtës të hoteleve, 1/3 e turizve i akomodon në përjachte dhe në përkroçera apo në barka. Pra 1/3 e ka vetëm nga turizmi detar, dhe më thënë brënda detit. Dhe këta me mdohet logarite si pas pjesës rispostë të turizmi që është njën që bën pikërisht vlerësimin e statistikave të turizmi në gjithë brej detin e Adriatiku dhe Jonit, e ka rreth 70 dhe 150 euro dita për person që hargjojnë pavarësisht se janë në barka. Pra ti ke një turist elitar që bën pazare, të themi, në bregdetin e Kroacisë dhe sjell të ardhurat pa përdorur hotelet. Pra kemi një mundësi, është një mënyrë e tillë që ne detin nuk e kemi shfrytzuar. Ndërkaq ka pasur oferta të tilla edhe për shqiptarët dhe kam parë që e kanë bërë, bëhen disa miq bashkë ose dy tre familje, marrin një jacht dhe shkojnë në Kroaci, madje Kroaci. Jo vetëm se kemi portë, kjo është ndjesa e portave. Ndërkaq kurse ai përkes, o ndryhja edhe pra për diçka. Portave këtu, Nori Kupës. Edhe tjetër gjë është për sa i përket turizmit, për turizmin kosovar. Vetë Turqia, edhe pse është shumë e zhvilluar, ka një strategji të tillë të turizmit që brenda vitit jep shumë rëndësi të turizmit domestik dhe Tirana duhet të lidhet pikërisht me Kosovën për ta quajtur turizëm domestik. Dhe bashkë me turizmin shqiptar brenda, jo vetëm Kosovës, mund të jetë iniciativa të ndryshme të cilat kanë të bëjnë pikërisht me atë turizmin e rënjve, rrugës që quhet dashur në botë, dhe që është për të kthyer emigrantët dhe për të bërë pushimet pikërisht në Shqipëri. Po duhen dhe incentiva, duhen dhe elementë tjerë, edhe për nxënësit e shkollave që mund të shpërhapet, mund të përhapet turizmi gjatë gjithë vitit. Kjo bëhet, nxënësit e shkollave nga Kosova vinë me autobus. Jo, po nxënësit e Kosovës. Po ne nuk shkojmë. Domethënë shkollat tona nuk e kanë këtë. A kjo është gabim? Dhe kjo është gabim. Sa të gjitha turizmi që po përgatitet, unë nuk e di nëse po lidhet me universitetet e Shqipërisë për sa i përket turizmit. Mos çosh në Prizren, Prizren, Papeja, Prishtina, Mitrovica janë të gjitha. Prishtina është një fjer i madh, po ai fjer është shumë i rëndësishëm për ekonominë shqiptare, dytë në vend. Si fjerake që as nga ana tekturore. Ideja, jo, ideja tjetër është për pjesën e të ardhurat ose për pjesën, më falni, për pjesën e statistikave. Ne flasim për strategji. Flasim për statistika, universitetet nuk përfshihen. Nëse universiteti ka kërkim shkencor, pjesë e Ministrisë së Turizmit apo enteve të tjera do të jetë përfshihen pikërisht pedagog, student për të dhënë bursa dhe për doktoraturat pikërisht për të bërë këto kërkime shkencore të statistikave. Kjo është një mision më vete, por që ka nevojë pikërisht për këtë. Statistikat nuk bëhen vetëm. Statistikat nuk bëhen vetëm me pjesën e menaxherëve të hoteleve apo strukturave akomoduese apo elementier. Ka njësë gjëra që mungon tek teoria, tek pjesa e ekonomisë satelitore të turizmit që tek ne nuk funksionon. Element pafund që ka për të përmirësuar. Unë do përshëndesja vetëm për një gjë të re të Ministrisë së Turizmit të këtij viti që më pëlqeu, pjesa e kalendarit të eventeve, të paktën ti e di që ky event ndodhet në këtë kohë, në këtë datë, në këtë vend dhe mund të drejtohet dhe grupet e turizme apo dhe grupet e shqiptarëve vetëm të drejtohen në këto destinacione për të parë pikërisht atë çfarë po ndodh në destinacion dhe e din se ku do vënë dhe ku, në çfarë kohë, në çfarë periudhe. Gjë më parë që nuk ka ekzistuar dhe pse janë bërë shumë kërkesa. Bardi Sedara si pyetën e fundit e kam për ty. Ma thuaj. Nëse thot son shifrat që turizmi vjen rritjen 42.5% të huaj më shumë erdhën në Shqipëri në 5 mujorin e parë të këtij viti në raport me 2022-shin. Si përkthehet kjo në të ardhurat? Sa më shumë të ardhurat janë gjeneruar nga këta 42.5% më shumë se sa në 2022-shin? Se tek e fundit gjithçka te paraja vërtet apo jo? Jo, drejt. Po të shikosh shifrat. Është e kanë për llogaritë këtu? Janë të dyja deklarime zyrtare. Edhe kjo shifër që përmendëm këtu, Ministri i Turizmit raporton pothuajse çdo muaj yrjet në Shqipëri, Instati po e njëjta gjë, drejtoria e përgjithshme e tatimeve dhe Ministri i Financave që merren drejt për drejt nuk e ndan këtë gjë. Këtë radhë në konferencën e fundit të shtypit ministra e ndau pikërisht turizmin dhe ta cila ishte pesha që ze turizmi në të ardhur totale. Dhe ishin 7.2%, mbase nuk e mbaj mend shifrën tani që të mos konfuzohet në dikë. Po tani raportohet dhe shifra që u thash që merret në çdo 3 muaj, 6 muaj më radh, apo shifra vjetore që u thash vitin kaluar tregon pikërisht për peshën që ze turizmi. Po pse s'e kanë ndar? Shiko, ka zdin ta bëjnë. Ne nuk kemi satisficien, se më fal, kur ti thua more më vin kaq shumë turist. Jo, po nuk ke kurse të dish. Jo, jo, po shërbimi, por sa më shumë shërbimi, të ardhurë më kanë sjellë turist, është edhe shërbim eksporti. Ne nuk e raportojmë, ne raportojmë eksport që fasonistë dolën kështu apo automotive dhe tjetër. Ne kemi dhe shërbim eksporti të turizmit. Edhe kjo raportohet. Kështu që po ti marrësh, duhet ti marrësh që të gjitha në grup dhe të tuash, sa janë të ardhurat këtyrat fiskale që vijnë nga ky element që përmendët ju, pra nga
përuret nga hyrjet e turistëve, e vizitorëve, se s'po quhet turist, dhe pastaj të shikosh edhe pjesën tjetër, sepse në financë të gjitha janë në një test, në një vend, dhe prandaj raportohen të tilla. Po gjithsesi e rëndësishme është kjo që kemi rritje. Jo, dakord, të një test, por problemi është që njeriu ta di atë, ai që merret me këtë punë atë. Ai që do, prandaj të thotë Bruna. Merr të dhënat, Këshilli Botror i Turizmit dhe Ushqimeve i ka gjithë. I ka më të plotë. Po nuk i mas nga ne, nuk i mas nga ne. 43.6% të gjithë eksportëve të Shqipërisë. Pikërisht, por nuk i mas nga ne. Ke lexuar, ke dëgjuar në një vend? Nuk jo, për të marrë nga ne i marrim, po përpunim se tyre, një pjesë, nga i stati. E sigurant, nuk i marrim vetëm nga i stati, sepse ka metodologjinë e tyre, kanë, të themi, linjat e... Eurostati, për shumë në shpesë në stati. Celulari, telefonia mobile, që vjenë, për shumë, Gjermani në Shqipëria, po, jep kohën e qëndrimit, jep shumë element, pra, dhe bankat e tjera, pra, është ndërthurje midis bankat të ndryshme evropiane, apo të tjera për të përcaktuar. Sa kemi turist, francezi, italian, gjerman. Që duhet, veçanërisht të pedagogëve, akademikëve, studiuzve, ti kemi pjesë të këtij studimi tregu. Unë i thashë në Shqipëri nuk figuron asnjë studim, asnjë i vetëm. Sepse ne nuk kemi përfshirë, nuk kemi përfshirë. Po ta kemi këtë, japim përgjigje të gjitha këtyre pyetjeve dhe madje një studim të thjeshtë selektiv. Brenda 3 vjetëve është trefishuar numri i kosovarëve që shkojnë në Malinezi. Pse? Duhet nxjerrësh një arsye. Çfarë kemi ne mangut, ha, që këta po trefishohen? Vitin tjetër do pesfishohen në Malzi, sepse ai po i kërën kushte më mbarë. Po të shikosh gjatë periudës jo pikut të turizmit, pa fundësisht ke kilometra rrugë. Në Shqipërinë, në Kosovarë, që do të shohim në Shqipërinë? E pa kryo aktivitete. Ka në kuriozitet. Jo, kryo aktivitete. Do e këshu me abstragim. Dy faktor, një nivelli mirëqenies Kosovarëve shëritur dhe mund t'i lejojmë të shkojnë në destinacion pak më të shtrejtë, dhe dy e pa në Shqipërinë. Po mi pra bëja në gjithë, atëre kryo destinacione. Kryo aktivitete. Pse se në Gjirokastra t'i gjështë nërëshuar? Sepse po kryo në aktivitete në Gjirokastra. Destinacionet të reja. Gjithkohën, destinacionet të reja. Që Korça është bërë... Korça është bërë... Po leje se Korça është pariste. Jo, Korça ka atmosferë. Është destinacion i plotë, mërë, i ka gjitha. Ti shkon në Korça. Shkon në fshatë, mund të konsumosh muzikë në çdo moment kohë. Nuk kam asnjë familjar nga Korça, po Korça është për tu adhuruar. Edhe se Korça po vuan kohë të fundi për turizmin. Po vuan pse? Po vuan. Sepse kanë vetëm fundjavën, e premte shtun e diela ikin. Gjatë javës janë bosh, çmimet janë rritur realisht siç është rritur në turizmin shqiptar dhe Korça konkurron shumë mirë me Malin e Zi, me Budvën. Nëse nuk do të rikuperohen aktivitetet dhe nëse nuk do bëhet rruga midis Korçës deri nëpërmjet, që do bëj lëvizjen e qarkullimin e njerëzve. Mbarojë çaf Ploça edhe pjesa tjetër se mbetëm në librat pranjes. Jo, ka ve një gjë tjetër, duke u bashkuar Pogradecin me Korçën, ti mund të krijosh një destinacion të ri. Ne u munduam bashkëpunim me shoqatën e sigurisë, domthonë të ulëm policën e sigurimit nga 20 euro, bëm 15 euro. Një bashkëpunim i thjeshtë, dhe duhet që nëpërmjet kësaj të ketë një qarkullim. Ku është kjo polis 15 euro? Po, 15 euro. 15 euro. Për sezonin turistik 15 euro. Për sezonin? Jo, për gjithë. Për gjithë vitin në Pogradec mund të shkosh në Malezi me 15 euro. Në Malezi. Po. Në Malezi. Edhe Malezi. Në Malezi. Verën e kaluar e pagova 40. Tani do të dy muaj në bashkëpunim të dy shoqatat. Bravo, qoftë. Shoqata sigurisë të shoqërisë. Tani do kesh turist nga Maqedonia e Veriut që do vizitojnë Korçën, sepse me 15 euro nuk është ai problem. Kemi dhe anije tani, do vjet anija në liçenin e Pogradecit. Kemi anije. Kemi anije. Po, marrim anije dhe lëvizim anije. Lidhur me Korçën, vërtet mund të jemi optimistë, ka turizëm, po. A mund të më thotë kush sa është numri shtretërve që është bërë nami në Korçë? Jo. Nuk mund të flitet për një destinacion. Korça është destinacioni i... Nuk mund të flitet për destinacion për Korçën, për sa kohë. Është një qytet, shumë tërheqës... Zoti Topuzhi, Korça është Korça, është Voskopoja, është Darda, është Bogushtica... E gjitha jo Voskopoja, në gjithat Voskopoj, kishim një grupë prej 20 vetësh, nuk gjetëm një hotel që ti mbante 20. Po, tashi që të flitet për destinacion, që të flitet për destinacion, duhet flitet për kapacitete hoteliere. Nuk mundet do të gëzojmë i nese e shofim pazarin plot me shëtitë. Sa po foli, dhe më sa po promovua, modeli i ri, grupeve, grupit të... E mbyllëm ju falenderoj të gjithëve shumë. Zak Topuzin nga shoqata. Që është kjo? Që është kjo? Kjo është projekti të artme, se në që se do arime të shkëtë dhe Albergo Difuzo. Ajo është Albergo Difuzo e pari dhe Shqipërinë. 15 shpi në zonë,
Edhe kthehen hotel. E kthehen hotel. Ja. Albergo Difuzo Kruja. Është një nga gjetjet e reja që italianët janë të parët, por që po e bëjmë dhe ne në Shqipëri dhe Bruna. Mirë, unë falenderoj shumë të gjithëve. Zakto Puzi nga Shoqata Shqiptare e Turizmit dhe pronari një hoteli i pari ndoshta ose nga të parët në Tiranë, emrin e cilit nuk do ta themi se na bëjmë për, na do na thonë që bëre reklam. Besnik Vath, tur operator, një prej tur operatorëve më të mëdhenj vendemin e cilit nuk do ta themi se do na thonë na bëre reklam. Bruni Laliça, ekspert e turizmit, pedagog në Universitetin Publik Aleksander Mojsiu të Durrësit. Shumë faleminderit Bars Sedarasi, redaktor ekonomist në televizionin publik shqiptar dhe ekspert ekonomie dhe drejtor në shumë gjëra të tjera. I shfrytëzoi të gjitha për të qenë pjesë. Dhe Ermal Dredha në pjesën e parë, kryetari i bashkisë së Vlorës dhe Olti Çaçi, Olton Çaçi, kryetari i bashkisë së Sarandës ishin me ne për të na dhënë pak problematikat dhe mënyrën se si ata kanë gjetur për të zgjidhur në urgjencë këto problematika, duke pasur parasysh që e morën detyrën, janë rishtarë detyrën e tyre vetëm në mes të sezonit turistik, por Saranda, Vlora, Ksamili mbeten destinacione shumë të rëndësishme turistike në vend. Ju falenderoj shumë, ata që janë nga Korça, mos mërziten, na adhuroj Korçën, pazari i Korçës më kujton Montmartre në Paris, është një qytet jashtëzakonshëm. Log vjen sërish nesër për të folur për një çështje me rëndësi politike dhe që ka të bëjë me drejtsinë e re, çështjen e zotit Ahmeta. Ju falenderoj shumë të gjithëve dhe bashkë miru pafshim.